Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot në Zona Zero, dhe jemi bashkë deri në orën 20 dhe përgjatë këtyre 4 orëve do flasim për shumë tema, por fillimisht do ndalemi tek një ngjarje e rëndë e ndodhur dje në Elbasan dhe e vijuar më pas me një operacion policie në qytetin e Fierit, ku arrestuan Nureddin Dumani, një person i shumë kërkuar, i cili në tentativë për të bërë një atentat mbeti vetë i plagosur. Por si është e vërteta dhe kush është Dumani dhe Talo Çela? Do flasim për historinë e këtyre dy personazheve të njohur të botës së krimit. Më pas, do ndalim tek lajmi i fundit që jeni duke lexuar me titra. Në fakt kishte parashikuar një mbledhje e Këshillit të Rregullore të Mandateve në Kryesinë e Kuvendit për të miratuar heqjen e imunitetit të deputetit Alqi Blaku, i cili në këto momente ka depozituar heqjen dorë nga mandati i deputetit dhe pritet tashmë veprimi SPAK i cili kërkon arrestin e tij. Më pas do ndalemi edhe tek censusi në Maqedoninë e Veriut, ku nga rezultatet e fundit shqiptarët kanë dalë në një përqindje për 29.52%, ka një rritje të popullsisë shqiptare, por ka një mungesë të vogël dhe një problem të vogël që ka të bëjë me shqiptarët që jetojnë jashtë. Një pjesë e tyre nuk janë regjistruar, pasi ky numër mund të ishte shumë herë më i madh. Këto dhe tjera në Zona Zero. Nisim me një herë dhe unë kam kënaqësinë të kem një lidhje Skype kolegun Poli Hoxha nga Alfa Press. Poli, përshëndetje, si je? Përshëndetje, thini. Faleminderit që bashkova atëherë, por nisim me një herë Poli me zhvillimet më të fundit, ato që kanë bënë me ngjarjen në Elbasan dhe në Fier. Por duhet të ndalem me tek kërkesa e SPAK për arrestimin e Alqi Blakos, por fillimisht nisim me ngjarjen e rënd. Kush është Nureddin Dumani dhe Talo Çela, cilët fillimisht kanë qenë miq, më pas janë kthyer në armiq të betuar? Po kjo në fakt është një nga historit më serialet që unë kam ndeshur në karirën time, po do më thënë dhe në gjithë këto 30 vite, sepse është një histori sa kriminale, po aqe dhe ndërthurur edhe me elementës të tjerë. Paka shumë informacionet... Elementë të tjerë, Poli, i referohemi? I referohemi elementëve të tjerë, do më thënë, sepse ndoshta ta shpjegoj pak më vonë, do më thënë, gjithë kjo histori, për shembull, është hera e parë që unë shikoj në një histori dy fytyra ose dy anë të policisë, që ne kemi diskutuar edhe herë të tjera. Njëra anë që është shumë e mirë, shumë pozitive, është që përgjithsisht kjo si histori është zbarur, me përgjime shumë profesionale, historia duke filluar që nga Rinasi dhe vazhdimësia se si këta vazhduan pasaj të eliminojnë njëri tjetërin e tjere tjere. Dhe degëzimet e tjera sepse Nureddin Dumani u këthyje nga një ish i dënuar, do mësën dhe i sketuar thjesht për trafikim prostitucioni për një të mitur në Francë, u fut në vërbulën e Rinasi të njari së pushme të Rinasi dhe pasasaj u këthyje në një vrasës shumë të egrë dhe shumë gjakëftot i paparë dhe rinë tani. Dhe pasi, dhe në këtë rruga ju futë fillimisht si një person në kratë të Talo Çelës, krau i djathë i ti, për të eliminuar atat të tjere që ju këshim bërë pabesim të këparat, pastaj ju hyri sheri prapë për qështin e parave dhe Nureddin Dumani kaloi në një fazë tjetër me aqë vrasës i egrë dhe i papërbajqëm sa që do njërë dhe është talur me policinë, për shumë kemi një rast që kreju vrasin në të porositur nga Libeni. Janë shumë vrasit të ti. Janë shumë po, dhe vinde vërdal, 3-4 eri vinde vërdal, pavarësisht FNSH-ja ka qenë atë prezente dhe forca speciale. Do të dhe një fej në rrethet kriminale si njeriu më gjakftot dhe më i egrë dhe që i kishe e kishte punën e vrasës e problem. Dhe në këtë moment, pasi mori këtë famë, pasi mori këtë namë, a i filloj dhe të porositej. Do më thënë, deri tani, prokuroria dhe policia i kanë të kopsitura me dëshkrimtarë, me përgjime dhe me prova 7 vrasi, po mendohet që është mbrapa shumë vraseve të tjera e ende pa autor me pagesë. Do më thënë, u këthyve, do më thënë, doli nga shumë. Kush është, kjo është pjesa pozitive e policisë, pak a shumë gjithë, së bashkë me prokurorin, pa tjeder, që gjithë këtë, kjo zbarje. Por, është ana tjetër që pikërish këta persona, të dy bashkë me Talo Çelën, nuk jem kapu, vetëm Renea ka dështuar në 4 operacione, vetë Renea, që Renea kur lëvis me informacion të silu.
përveç rasteve të tjera të forcave speciale apo forcave lokale, përgjithsisht në Elbasan, Durrës dhe Fier. Por dhe këtu, do të thënë, aq shpesh kanë dëshkuar, aq shpesh, edhe kur kanë patur informacione të sigurta, kanë shpëtuar jo vetëm për Dumanin, po edhe për Çelën. Aq shpesh kanë dëshkuar këto operacione saqë të ka filluar dhe një hetim i brendshëm. Por për dekonspirim. Disa herë, atë për dekonspirim. Kjo është pika tjetër e dobët në këtë histori e policisë. Kurse si ngjarje, okay, për ngjarjen, për ngjarjen poli kemi ndjes, për ngjarjen kemi kolegun Ermal Via, i cili na bën një përmbledhje të shkurtër, si gazetar terreni, na bëi një pasqyrë të asaj. Ermal, përshëndetje, faleminderit që bashkove këtë bisedë me Polin. Faleminderit juve. Ti ke qenë, besoj, ke ndjekur nga afër gjithë këtë histori, nëse mund ta thuash detajet më të fundit, arrestimi i Dumanit, ku ndodhet çela dhe realisht a ishte çela objektivi i këtij atentati apo jo? Në fakt, ngjarja ka ndodhur fillimisht rreth orës 17:30 minuta të pasdites së djeshme, ku ka patur një informacion për një, po themi, për një atentat, dhe më pas nga informacionet që ka marrë grupi hetimor, bëhej fjalë për Nureddin Dumanin. Nga hetimet e sotme, nga hetimet në vijim, në fakt, të prokurorisë së Elbasanit apo dhe të policisë së këtij qyteti, po edhe në bashkëpunim me policinë e shtetit, dyshimet janë në fakt që Nureddin Dumani të ketë shkuar në zonë, në zonën e Paprit aty dhe ku ndodhi atentati. Dhe ka shkuar në atë zonë për të bërë atentat një antar të qelës. Ndjesë informacionet e para dhe para pati një shkutje të audios. Pra, objektivi cili ka qenë? Pra, po thoja që Nureddin Dumani, nga informacionet që ka mundur të siguroj grupi hetimor, ka patur dyshime që ka shkuar në zonë për të bërë atentat një antarit të grupit të Taloqelës. Pra, jo vetë Taloqelës. Një nga antarit të grupit Taloqelës. Më pas, grupi hetimor ka një... Okej, u shkupu, Ermali, dhe kemi sërish besoj për pak qaste. Okej, Poli, nga kjo që thotë Ermali, në fakt, duke se nuk ka qenë vetë Talo objektivi, por ka qenë një pjesëtar i grupit të ti. Objektiv ka qenë pjesëtar i grupit të Talo Qelës. Nga informacionet që ka siguruar deri tani grupi hetimor, ka dyshime që Nureddin Dumani, në momentin që ka shkuar në zonën e Paprit për të realizuar atentatin, atje në fakt është dekonspiruar nga një nga personat që e ka patur, po themi, si mbështetës. Dhe aty është hasur me rezistencën e grupit tjetër, cilët edhe kanë qelluar duke e plagosur Nureddin Dumanin, një plum që e mori në pjesën e shpinës, dhe në pas nga i momenti e të larguar drejt qytetit të Fierit, atje ku ka patur bazën momentet e fundit. Nga informacionet që u kam siguruar ditën e sotme, prokuroria, grupi hetimor, apo edhe ekspertët e policisë kanë patur në përgjim disa persona dhe ka rezultuar që nga përgjimet tjetë identifikuar edhe vëndi se ku ndodhej Nureddin Dumani me njërë pas atentatit të ndodhur të pasdites të djeshme në zonën e Paprit. Nureddin Dumani është një personazh shumë njohur i botës së krimit, ndaj tij në fakt dy prokurori, si që shajo e prokurori e posashme kundër krimi dhe korupcionit, ka lëshuar dy urdhë aresti për Nureddin Dumani dhe një tjetër është nga jo e Elbasanit. Zanafila e gjithë ngjarjeve në fakt, ngjarjeve kriminale, ka të bëj, po themi, me paratë e rinën, si gjithë ngjarjet kriminale që ka ndodhur pas vitit 2020 e këtej, ku rezultoni përfshi Nureddin Dumani dhe personajit tjetër Talo Çelë, e cilë është shpallur në kërkim. Të dy këta persona, fillimisht, ka realizuar një vrasje në mars të vitit 2020, vrasjen e ndodhur në qytetin e Durrësit, ku janë ekzekutuar dy të rinj, dhe vetëm një muaj më vonë, më pas, sërish Nureddin Dumani së bashku me Talo Çelët, paktën këto janë kërkesat e prokurorisë, fillimisht të prokurorisë së posaçme, ku nga hetimet ka rezultuar që i përfshirë është Nureddin Dumani dhe Talo Çelët, sa i takon vrasjes e vëllezërve Haxhiaj në zonën e Shënavlashit në Durrës. Për këto, prokuroria bën përgjegjës Nureddin Dumani dhe Talo Çelën, po edhe personat e tjerë të përfshirë, si që janë Artin Dosi dhe një person tjetër, Besmir Alla, i cili është personi që ka zbuluar vrasjet e para. Më pas, mes dy miqve, po themi, Nureddin Dumani dhe Talo Çelës, ka patur një përplasje dhe mes tyre, përplasje e cila ka sjell fillimisht viktim vëllain e Talo Çelës, Bujar Çela, një ngjarje ndodhur në vitin 2020 në qytetin e Elbasanit, pra në rreth rrotullimit të Bradasheshit, ku në shenjë hakmarrje, po themi, Nureddin Dumani ka ekzekutuar vllajën e Talo Çelës. Saktësisht këto përplasje të ndodhura mes dy shokëve të vjetër, po i quajnë, kanë prodhuar edhe disa ngjarje tjera kriminale, kryesisht në zonën e aksit e Elbasan-Peqinit, ku disa personi janë ekzekutuar si pasojë e përplasjes së këtyre dy personazhëve të shumë kërkuar. Po e dëgjoja pak edhe kolegun, është e vërtetë në fakt që policia e shtetit apo edhe speciali
Ja kanë zhvilluar disa operacione sa i takon qoftë kapjes së Nureddin Dumanit ashtu edhe të Taro Çelës. Për këtë të fundit në fakt është vendosur edhe një shumë, të paktën prej një viti e gjysëm, policia e shtetit ka vendosur një shumë prej rreth 10.000 euro për personat që sigurojnë informacion dhe çojnë policinë e shtetit në arrestimin e tyre. Okay, Poli, kam një pyetje në fakt se duket në shumë raste ku armiqësit që kanë lindur pasi dy persona ka qenë miq janë më të forta se mes grupeve rivale. Pra nëse kemi parasysh dy grupe që janë kundërshtare, okay, vijon përplasja, por kur ka qenë mik dhe më pas shndrohesh në armik, duke se nuk shërohet asnjëherë kjo plan. Plasim jo vetëm në botën e krimit. Jo vetëm nuk shërohet, po janë në çështë e kthemi mbrapa historisë së krimit shqiptar, janë pikërisht përplasjet dhe vrasjet më të egra. Unë për shembull kujtoj për shembull çunat e rrugës së Durrësit, që kanë qenë një nga grupet më të strukturuara, të cilët kanë kryer të parët koha e Denis Ginës me shoket e tjerë, të cilët kanë kryer të parët trafikun e kokainës, kur të tjerë nuk e dinin se si bëhet dhe ekzistonte trafiku ndërkombëtar. Ata u ndan me njëri tjetrin dhe arritën në një luftë të tillë, madje nga rruga e Durrësit, nga grupi i famshëm i rrugës së Durrësit kanë rritur gjithë këta grupet e tjera që ca janë brenda, ca janë jashtë, për më së 99% e eksponentëve që janë sot eksponentët më të shquar të krimit shqiptar, rrjedhin ka qenë çera në atë kohë në zhargonin. Në termin që përdoren atëherë. Dhe rrjedhin nga grupi i famshëm i rrugës së Durrësit. Dhe ata kanë një serial prej gati rreth 100 vrasës mes njëri tjetrit sa që arritën u përplasën, ju e ndoshta nuk ju kujtohet edhe me anti-tank. Po, patjetër Denis Gina, mos gaboj. Po kështu dhe grupet të tjera në Vlorë, në Elbasan dhe dy grupet që janë aktualisht më armiq, dikur kanë qenë bashkë, ose dhe kalojnë nga njëri grupin kërë tjetër. Dhe kjo është një diçka normale, sepse në momentet të caktuara, prishja më e vogël e pazarit, apo kuptimi që të dikush një pjesë e grupit, ose një antar i grupit ja ka me hile pjesës tjetër, si në të rastin e Rinasit, u kuptua që jo, nuk ishin qenë të sinqertë, sepse kur bë grabitja, shumë para u fshehen në vende të ndryshme dhe secili, domethënë, u përpoqja i të tjetrit dhe kjo pasaj kaloi në një serial. Okay. Kjo është arsyeja dhe kjo njihet. Normal, kam një pyetje fundi sepse di që ke angazhime. Fakti që Rion Alibeja, një personazh i njohur i botës krimit në Elbasan, ka vendosur të bashkëpunojë me drejtësinë, mund të zbardhë shumë ngjarje, cilat e Poli përmendi që mund të jenë kryer nga këta personazhe? Në fakt, në qytetin e Elbasanit, shumica e ngjarjeve të ndodhura në kohët e fundit janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Sa i takon personazhit Nureddin Dumanit, edhe ky i fundit në fakt dyshohet se ka kryer edhe ekzekutimin e ish mikut të tij, që është vrarë në qytetin e Rogozhinës me mbiemër Kaplanaj, emri nuk po më vjen për momentin. Është i njëjti person në fakt, Kaplanaj, i cili ka shoqëruar Nureddin Dumanin kur është kryer ekzekutimi i Emiliano Ramazanit, edhe ky i fundit vrasje e cila ka ndodhur në qytetin e Elbasanit. Për vrasjen e Emiliano Ramazanit, prokuroria gjen përgjegjës Erion Alibein, i cili është edhe personi që tashmë është i arrestuar nga prokuroria e qytetit të Elbasanit, apo dhe është dosja është deleguar në prokurinë e posaçme. Është kjo prokurori e cila po vazhdon hetimet dhe Dumani edhe ndaj tij të fundit është lëshuar, siç e përmenda, edhe një urdhër nga prokuroria e posaçme. Për këtë të fundit do të kryhen veprime hetimore, në fakt fillimisht do të kryhen në për llogari të prokurisë së Elbasanit, pasi siç e përmenda, edhe ngjarja që ka ndodhur ditën e djeshme ka ndodhur në territorin e qytetit të Elbasanit, është pikërisht kjo prokurori që po vazhdon hetimet. Më pas, në rast se do të përfundojë hetimi i prokurisë së Elbasanit, Dumani ndaj tij të fundit është lëshuar dhe një urdhër aresti nga prokuroria e posaçme, do të jap llogari edhe për prokurorin e prokurisë së posaçme, zoti Bear Dibra, i cili është duke kryer hetimin sa i takon ngjarjeve që i përfshirë është Erion Alibej. Duke në fakt sikur janë ngjarje të duken si palidhje me njëra tjetër, por ne që i kemi në përditshmëri kemi krijuar një puzzle. Pra zoti, duket në fakt që arrestimi i Dumanit do të sjellë, po themi, dhe zbardhjen e ngjarjeve të tjera në rast se ai do të pranojë të bashkëpunojë edhe me prokurorin. Deri në këtë moment, në fakt, në komunikimin që u kam patur me grupin e timor, nuk është bërë mundur marrja në pyetje Dumanit, për sa kohë në fakt ai qëndron i shtruar në spitalin Mishtarak dhe do të jenë nga informacionet që kemi ende nuk është hequr plumbi, pak të mëshur raportohet. Është ende, në fakt, nga ajo që mua më është raportuar është që nuk është se ka patur ndonjë plag shumë të rrezikshme Dumani, por është në monitorim të mjekëve dhe do të jenë këta të fundit që do t'i japin okay grupit të timor që do të shkojë tamam në pyetje
dhe besojnë në fakt që do të zbulën shumë gjarjet e rënda kriminale që kanë troditur kryesisht qytetin e Elbasanit në vitet e fundit. Të gjithë të shpresojmë. Mermal Via, shumë faleminderit, uroj punë të mbar, ishte kënaqësi gjithmonë të kemi në studio. Okej, Poli, atër, padyshim, gjarjet e Elbasian janë gjithnjë shumë intensive, por realisht pse ky qytet është kthyer në epiqendrën e krimit vitet e fundit në Shqipëri? Pasi mbajmë mend vitet më parë kanë qenë qytete të tjera, tashmë duket se është Elbasani kryeqendra. Elbasani ka qenë gjithmonë. Ka një shprehje, domethënë ka një shprehje të vjetër që ne kemi pasdhitur në gazetarët e vjetër, domethënë që Elbasani është koka nëna, kurse universiteti është fieri. Dhe pse? Elbasani domethënë ka një histori, kjo lidhet sepse ne zakonisht i bëjmë edhe penalizojmë të qytetet, ha? Jo, padyshim jo. Thjesht është një njollë që Elbasani nuk e meriton. Fiks fare. Domethënë është nga qytetet djep edhe i kulturës dhe i arsimeve të tjera, por fatkeqësisht aty ka gjetur terren. Dhe kjo është një histori shumë e vjetër me Elbasanin. Kjo është histori që filluan që në kohën e diktaturës, pas krijimit të metalurgjisë, domethënë dhe u krijoi një konglomerat popullsie. Dhe po të shikosh për shembull që këto grupe përgjithsisht kanë qenë të vendosur në periferi, kjo ishte lagja vullnetare ose banesa, si thonë ata me zhargonin e tyre, etj. Etj. Kurse nga pikpamja pse u bën kaq të fuqishëm, dhe kështu Elbasani shumë pak është shkruar ose është thënë, për Elbasani është ka qenë një nga pikat nevralgjike të trafikut të heroinës, të heroinës teksoj se tani do të thonë ato dhe janë bashkuar si trafik, por kanë qenë, si me thëmë, në qo se fjeri specializuar me kokainën, këta kanë qenë të aksit të ndërkomtar dhe në Shqipëri, rrugës se kanë në Turqi, në Makedoni e Veriut, dhe kanë në Elbasan, po, nga Afganistan. Afganistan, Turqi, Bulgari, Makedoni e Veriut, qafë thanë dhe pastaj Vlorë, Durrës për të dalë në Europë. Dhe me sasira të mëdha, dhe ka qenë, do më thënë, një nga linjat që në fillim të viteve 90, dhe shumë e organizuar. Dhe kjo, një kosisht, kjo fuqizoj dhe pikërisht këta njerëzit, që u morën, do më thënë, në fillim, qoftë edhe si shoqërues të mallit, apo si ndërmjetës e tjere tjere. Dhe tashmë janë kthyer në grosisë. Kjo është një nga arsye. E dyta, një arsye tjetër, që pse Elbasani ka padur përgjithsisht probleme me korruptimin e policisë dhe të organeve të drejtësisë atje. Do të thënë mund të mbahet si qarku që përgjithsisht ka patur këto probleme, do të thënë të korruptimit të policisë, madje Elbasani ka patur mbajmë ato, ka patur një polici speciale, do të thënë me çuna shumë të Të gjithë kur përmendin Elbasanin kanë parasysh Mont Kosenin, figurën e Mont Kosenit. Mont Koseni shkoi, vuri, nuk mund të thuash se vuri redin siç duhet, vuri redin sipërfaqësor, domethënë këtë e vuri, domethënë të krimit të vogël apo të krimit të vogël që quhet ne, mirë po asnjë nga këta kapët nuk i goditi dot. Madje nuk arriti dot sepse ai pak veti apo deshi apo nuk mundi, është tjetër histori. Kështu që Elbasani e ka patur këtë dhe kjo është dhe arsye që në momentin që në Elbasan figuan luftrat dhe dakmarja dhe vjojnë më pas zinxhirë dhe shumë, për shumë fieri ka patur natyrën e kundërt, që prandaj quhet universiteti sepse përgjithsisht kontradiktat dhe gjërat e tjera i kanë zgjidhur me marrëveshje. Dhe po të shikosh, domethënë në Fier vetëm këto 2-3 vitet e fundit ka patur pak gatshmime dhe po ta shikosh prap duke se kur i kanë mbuluar, i kanë çiksuar. Sepse në qoftë plas një luftë në Fier siç plas siç është ajo në Elbasan, do jetë akoma më Okay, Poli, kërkoj lejen tënde pasi tashmë deputeti Alqi Blako ka depozituar në kuvend kërkesën për heqje dorë nga mandati, do kemi dhe pas pak në ekran, ku ndër të tjera shkruan, të nderuar koleg, unë në shkruari Alqi Edmund Blako me datë lindjen e ti, i lindur në Rsek, me antë kësaj shkresi u bëjmë e dije se me vullnet të plot dorëzoj mandatin parlamentar si deputet i Parti Socialiste të Shqipërisë Qarku Tiran, referuar kërkesës së SPAK drejtuar kuvendit, me datën përkatëse dhe urdit kryetares kuvendit të Shqipëris
për mbledhjen e këshillit për rregulloren. Mandati dhe imunitetit në datë 30 mars, pra sot në orën 18. Me bindjen e plotë se në fund të këtij procesi do të provohet pafajësia, integriteti dhe ndershmëria ime në detyrën e ushtruar, me këtë akt personal vijem në dispozicion të plotë të drejtësisë, duke gjykuar t'i hap rrugën e pakushtëzuar proceseve të mëtejshme të organeve të drejtësisë. Pra, kjo është letra e dorëzuar vetëm pak minuta më parë në kryesinë e kuvendit nga ish deputeti tashmë Alqi Blako, ndaj cilit ka një urdhër dhe një kërkesë nga SPAK për arrestimin. Atëherë Boli, me që jemi te ky zhvillim i fundit, atëherë proceduralisht tashmë SPAK më një herë mund të ekzekutoj arrestimin? Po, duhet mblidhet komisioni mandatet. Jo, është anulluar, më thonë që është anulluar kjo mbledhje pasi tashmë ai nuk ka imunitet, ka dhënë dorëheqjen apo? Ka shumë mundësi, domethënë që ti duke ndonjë. Ose mund të jetë një mbledhje formale thjesht për të njohur me këtë. Po, nëse mbledhja bie tani në momentin që ky është e ka dorëzuar. Ka hequr dorë nga mandati. Nga ana procedurale. Por Blako e mbajti fjalën me pak vonë, sepse në njoftimin e gdeshëm thoshte nesër para ditë, duhet ju desh më shumë kohë dhe e kreu aktin tani në bazitë. Ajo që më bëmë përshtybje më në këtë histori, më bëmë përshtybje një të shka e tilë, mësëm. Po ta marrësh gjithë të akuzuare që në fakt duhet të ishen shumë, dhe se imaginoj, dhe mësëm, këtë unë të këthem të sigur të unë kam parë diçka besoj më shumë se të tjerë nga dosja, vetë fjerë për qindra persona. Sepse nuk ka filluar akoma, do të thënë vetëm rrjeti i pastrimit të parave të inceneratore në për kompani të dyta e tjere tjere. Por ajo që vërre, unë vërre që të gjithë personat e pjesës e qeveris të shtetit, do të thënë Zoti Lefter Koka, Alqi Blako, ato që dje arestimet e dishme që punonin në ministri e tjere tjere. Ata e punojës në nivelli dyrë, që okej, ne fokusohemi të drejtuesit politikë, sepse ata kanë më shumë pesë. Sikur me një marveshje, sikur ka një marveshje të kryojët gjësia, sikur ka një marveshje të fshet, ose që këta të shkojnë të gjithë para drejtësis. E kundër të ndonë... Se quen marveshje të fshet? Duket të themo. Jo, duket, pse? Sepse pjesa tjetër, që është pjesa e biznesit, pjesa e atyre, do nëse që me letra, kanë përfituar nga kjo aferë. Ok, biznes është biznes, ne kemi interesin të figurat politike, ato përfitojnë, ato abuzojnë, pa dyshim. Pjesa tjetër mungon, është në kërkim. Pjesa tjetër është në kërkim. Do nëse të faktën atë tre kërësorët dhe biznes. Kurse, këta po shkojnë dhe duket si ku ka një marveshje, sepse skema është ndërtuar në mërë të tilë, kur është bërë edhe nga ministrat, edhe nga qeveria me vendime, edhe këshillat bashkjake, kryetarët e bashkive gjithë, është ndërtuar në mënyrë të tilë që në qose bje njëri, dhe unë po shikoj që për shumë dhe që kisha një farë shpresë të zoti Lefter Koka, dhe ka padur dhe informacione që ju ka thënë, mos me lini gjatë në burë, se ndryshe e këpërsu do të reqë të tjerën dhe aji po reziston. Sepse, omerta, Omerta. Sepse bëhet fjalë për një çfarë pakte kriminale bëhet fjalë dhe omerta është pikërisht heshtja në shkëmbim të sigurimit të një pjese tjetër do sakrifikosh diçka ndoshta edhe burgun, ndoshta edhe diçka tjetër sepse nga ana tjetër ke familjen, ke biznese të tjera ndoshta ke edhe pasurinë. Dhe unë këtë po vëre në lojën që po bëhet. Megjithatë, nga qarë ka dalë, unë do shta s'ke ko, po unë dojë të tjepje një të shka që nuk e disë. Pa dushim, gjitha aspektet hetimore për të reali janë me shumë interes, kështu që me shumë kërën e si poli. Po, do thënë, unë kam një informacion, do thënë që kjo është një qka me madhe, dhe ka përcem pronarët që një ofi bedhe. Për mosë që pronarët kanë qenë kukula. Kanë qenë në kuptimin sistemu masha të një skeme me gjigantë. Unë kam informacion, do nëse që kjo skem është SPAK-u ka dërguar letër porosi në disa shtete. Oke, Poli, me që përmëndet SPAK-u, ka shumë akuza, do avijojmë argumente, po thirë dojë nga ty një vlerësim, ka shumë akuza që thonë pse nuk veproj më shpejt SPAK-u, pse nuk bashkoj dosjet, me ndoni që është duke jetë në rrugun e dur një vlerësim personal.
Po, është duke ecur në rrugën e durë, është për të përshëndetur, sepse bëhet fjalë për herë të parë për një hetim të një krimi ekonomik. A, që nuk është e lehtë. Jemi... Po, nuk është e lehtë dhe ne s'kemi traditë në këtë, s'kemi specialistët, shumë të domethënë, një krim ekonomik në vendet e tjera që i kanë super specialistë, domethënë dhe super të trajnuar, ndiqen edhe me 10 vjet. E kupton, sepse gjurmët e krimit ekonomik financiar janë aq të ngatruara dhe kjo vetë si afer është aq shumë ngatruar. Follow the money, thoshte Falcone, kështu që ndiq paran. Po, ndiq paran, mirë po këtu është shpërndar paraja në aq rrugë dhe fijet janë në... Të imaginoj, do më thënë, janë vërtetuar deri tani, do më thënë që kjo është një para që shkoni jashtë dhe pra brenda, në rastet caktuar që janë vërtetuar. Okay. Dhe skema është më e madhe dhe është me një përmendimin tim kjo iniciator dhe pronar të vërtetë, kësaj skeme janë politikan. Sepse... Poli, kur thua politikan, mendon që do ketë arrestime dhe në ato nivele, okay, pa dyshim, kemi dy persona që janë politikan, për nivellet e tjera. Unë pres që të ketë arrestime, nuk duhet të nëzitojmë nga kohën, nuk të da impresionin në posë. Mos temi shtatori, si që thua që të dikur. Do më thënë, sepse njërë që të gjojnë në posit, dalin, do më thënë, kërcet një gjë, do më thënë, të arrestojt. Nuk të arrestojt, kryeministë. Ka ishin mendin, kryeministri, gjithë kryeministrat në Europë, vende antarët në NATO-s, nuk janë arrestuar asë njërë në detyrë. Do arrestojt kur të, që se ka prova, gjithmonë, kur të mos jetë kryeministër. Rasti më i fundit ishte Bullgaria. Mos bëjnë propagandë, kota fokusojnë rama. Le të vazhdojnë në zinxhirin, siç e kanë nisur, sepse shkon vet atje në qose është direkt i implikuar, se në djeni nuk diskutohet që është. Okay. Por, atërë poli, pyetje në fakt, spagu të ashme me njëherë, mund të arrestoj, pra si, të pyetje që i bërë pak më parë, të ashme, që jepet, ka hequr mandatin. Me njëherë, Zoti Blako shkon në qeritë e paraburgimit, proceduralisht? Nuk është e thënë, është pak enigmë, okay. Sepse vetë spaku dje, jo, po të lexosh. Po, prandaj ju pyeta. Jo, po të lexosh me vëmendje njoftimin e spaku, të gjithë e kishin të përcaktuar masën, okay. Ose, po të vëshëre, e kishin ose arrest burg, ose arrest shtëpi. Ose detyrim për arreqitje. Vetëm Alqi Blako e kishte arrest. Pa përcaktuar. I pa përcaktuar. Ky arrest do jetë, do rish në shpi, apo do rish në qeli, dhe nuk e dim sepse e kishin lënë në ekuivokun vetë në spaku, dhe nuk e dim pse. E, oke, oke. Poli, do rikthehemi sërish të kjo temë, nëse do ke zhvillime të tjera, por duhet ndalem pak tek Elbasani, sepse realisht është për të shqetësuar. Talo Çela dhe Nureddin Dumani, për herë të parë, kur ka ndalë në ato në skenën tënde, pra në radarët të tu si gazetari vjetër, janë emra të rinja, apo emra që kanë pasur aktivitet dhe në të kaluar? Janë emra të rinjë, janë komplet emra të rinjë, imaginoja Talo Çela që njifet, që tani është me i kërkuari dhe me shpërblimin më të math aktualisht në policia e shtetit, që ka për kokën e ti në kuptimin figurativ, do më thënë për informacione, imaginoj, do më thënë, dhe roli që ka pasu, sepse gjithka është këtyrë, është historia e të dyve është një tip biles më afë krimit ka qenë, rrethëve të krimit ka qenë Nureddin Dumani, sepse është marrë me këtë punjë, me procesion, me djera të vogle, jo djeri në të shpa. Dhe në rrasje, po. Por Talo Çela kishte rolin e kamuflimit, kishte një servis, ishte mjeshtër, ta shëndëron dhe biles unë kam dëgjuar që ka rritur ka zhëndëruar makinat të krimit dhe si makina policie, si ambulanca e tjere tjere dhe ishte pjesa e infrastrukturës. Pjesa logistike, a është termi që përdojnë. E logistikës së bandës që banda në vetë vete kishe nga element të shka përdarë për të quar që punonin për esat të vetë e grabitës e rinë, nësë po umblodhën për një grabitë e umblodhën gjithë bashkë dhe ashtu. Pastaj, rrjedha që morën ngjarjet, pa besit mes njëri tjetëri, mos bajtë e fjallës e tjerë e tjerë, quam do më thënë pasaj kur futet në lojt e vrasja e vlajt e tjera e tjera, quam do më thënë që të dy këta të futen. Dhe ka një, ka studimet të kriminologjisë që edhe ne të dy që jemi këtu dhe po i flasin publikut, asë njëri me të bot nuk e di se qëfar i ndodhë, qëfar për procesi psikik i ndodhë, nëse futet në atë
në atë vlag, në atë rrugë, sepse i transformohet ose i dalin në anët më të erta të ashtu. Kështu që këta janë prurit të reja, por shumë të egra, domethënë. Me që janë nga aksi Elbasan-Peqin, nëse krahasojmë me grupet historike të Elbasanit, kush janë më të dhunshëm? Ta të rinjtë apo ata të vjetrit? Të rinjtë janë më të dhunshëm, të vjetrit janë më të sofistikuar, nuk kuptohet, dhe duhet të kuptosh që të vjetrit që kanë nga mbrapa dhe financa që të kalojnë, domethënë dhe buxhetin e policisë, po të mbledhësh të gjitha, edhe logjistikën e policisë, po të mbledhësh. Ata janë më të sofistikuar sepse kanë qenë të egrë, shko gjithë fillesat, për shumë po të shikosh, në Shqipëri dhe në gjithë botën, në botën e krimit, po sidomos në Shqipëri, të heqë emri. Në që se kryon e emrë, ke kryon një vrasë, tani për shumë, më redim Dumani me 7 vrasë, e ishte njeri u më, dhe e ke përësush më... Në hierarkin më të lartë të botës e krimit. Në hierarkin shumë të lartë, pasaj se mënyra se sa e zgjuar do ishte e ka shumëzon të këtë. Dhe këta të tjere, këta të vitrit, tani nuk i ndyjnë më duar. Ata arrin, ata janë bërë biznesmen shumë për e tyre, rrin me prokuror, rrin me krye policë, e tjere tjere, ndosha kanë marrë dhe nga një diplomë të shkollës të lartë, ata paguajnë dhe paguajnë në redinin që është në kulmin e vetë, po tani u arestua e mbylli shpejt, ata paguajnë në redinin, sepse në redinin është i qartur në këtë moment, akoma nuk e në kuptuar dhe qartur në kështet të shkurtër se u kap biles, ta në qela bëhet më i sofistikuar, me i zgjuar nga mënyra të pakën nga të sa kam biseduar me të policisë, thonë që ka një mënyrë maskimi të jashtë zakonshme, që e din që është në Filandën dhe në Rrëshket. Lëviz shumë në zonat të ndryshme të vendit të Shqipërisë, në njërë del dhe jashtë, jo në mënyrë legale, kthehet dhe i ka çorituar. Është një mjeshtër si duket e ka dhe nga profesioni që kishte që maskonte makinat dhe këtë po e vënë në veprime dhe për veten e vetë. Kurse Nureddini ka qenë më i qartur sa që ju ditë edhe për para policëve, ka patur raste që i kanë kapur kamerat që ka bërë vrasin dhe rritë aty vërdalë kush është vrarë pjëse, dhe fakti, për shumë një element që vinja nuk e tharë, do më thëmë se dhe aqë ko pati, ose të faktën informacionet që ka mund, kë është futur në kurs nga tale qela. Po, në fakt e përmëndi Ermali që ta që është, le themi, dekonspiruar nga një prej personave. Nuk është dekonspiruar. I është në Redinit që në papër këtë Alecele me gjithë grupin, në Filanë, dhe i është nga një femër, dhe dalim pra për roli femërave, i është nga një femër, dhe ky e ka ngrënë këtë karem, dhe është nisur për të vartë Alecele, por njërësit e Alecelës i kishin zënë pritë. Për ta eliminuar, do mësën, nuk vajti këtë dhe ata e pikasën, natën, e kupton, do mësën, e tjere tjere, por ata e prisnë. Do mësën, kjo është historie që diu nga e timi dheri da. E kupton, Poli, sa e njësa që kjo zinxhir hakmarje mos mbyllet me arrestimin e Dumanit? Ja, nuk mbyllet, sepse kjo nuk ka filluar si luft mes Dumanit dhe Talë qeles, për kundra zi këta ka qenë bashkë të dy që kanë vrarë të tjere. Kështu që esapet e Talë qeles me Dumanin ishin vetëm për vlajnë, sepse Dumanin i vrau vlajnë Talë qeles. Kurse qela ka dhe aji shumë vrasit të tjera, disa të dokumentuarat, disa jo, të cilat i ka të pambyllura. Kurse Dumani e mbylli vetë si individ, sepse ta, koma nuk mund të thuar se kanë kryuar grupe shumë të organizuara, do mësën, që kanë nga mbrapa trafiqe e tjere tjere dhe financa shumë të mëdha, më shumë kanë emri. E këtu, në fakt, politite një gjë interesante që ishte vrasja vlajt, ajo që e shëndroj Talo Qelen, apo jo, dhe mardhënjën e ti me Dumanin. Një të historie më kujton një personaj shumë të famshëm në botës skrimit, Aldo Bare, i cili për të njëjtën arsye u shëndrua nga një ish efektiv policie në një nga personat me më pushtet në Lushnjë dhe Shqipëri. Pra është një tjetër rast, nëse heqim dy paralele? Shiko, nuk është tipik një tjetër rast, sepse këta në atë periudhë Aldo Bare nuk ishte futur në rrugën e krimit. Ishte efektiv policie? Ishte sa po... Po largohet, ka qenë me forësat të rena. Por, problemi është që Talo Qela ishte futur, po ishte futur si skalioni dytë, e kemë rësysh, si logistikë.
dhe nuk i kishte ashtuar. Do të thënë vetëm ky është ndryshimi, por normalisht, do të thënë, nuk është vetëm ky rast, janë shumë kriminalë të njohur, të cilëve ju ka filluar historia, edhe dhe kur fillon historia familjare bëhen edhe më të egër. Por kështu kemi edhe të famshmin, do të thënë, që mbahet si kampion i egërsisë vrasjeve Kalkin Dardha. Dardhës në ashtu. Dhe aty ka filluar historia me babaj, me një aktor, ishte kambist atje. Të plasim me fisin Tomori. Po, do më thëtë dhe gjithë historitë përgjësisht, kur fillojnë brenda familjes, do më thëtë kanë këtë. Okay, Poli, për të mbyllur, do këtë e në njëjtë e klajmi të zhvillimi kërësore e që ka të bëjmë e hetimet e SPAK. Do doja nga ty një parashikim, o shëko të bëjmë parashikime, por një parashikim lidhur me përfundimin e hetimit të kësaj dosje. Okay, ajo është dorëzuar, por ti pretendove dhe ishe i bindur që do ketë emra të tjerë. Do jenë së shpejti apo duhet presim ta lëmë drejtësinë të punojë? Duhet ta lëmë drejtësinë të punojë pa i bërë presion, mjaftoi ai presioni i komisionit, do të thënë, presioni i komisionit e timor. Pati efekt sipas te? Pati diçka, unë mendoj, besoj se ka patur një efekt sepse u bën një periudhë, u bë shumë popullor, u bë edhe për faktin e ktheu dhe vetë kryeministri me lidhje, domethënë që vajtën të gjithë, se edhe mund të mos kishin vajtur tek ai komision e respektuan pavarësisht se dolën lajme nga ai komision, pavarësisht se SPAK di shumë se ato që dinin atje, por është tjetër gjë në betim atje në parlament e tjerë. Unë nuk kam shumë besim te komisionet përgjithsisht. Asha është prej që kemi thënë gjithmonë, nëse do të mbyllësh një çështje, ngrini komision parlamentar. Po. Ka thënë Andreoti, do të thotë në qoftë se nuk do ishte SPAK-u mbrapa, do të thotë kësaj historie, unë komisionin do të asesoja me plot gojë si shumë e thonë, do të thotë si një mjet për ta mbyllur ose për ta sabotuar. Dhe këtë kanë treguar gjithë komisionet, pa përjashtim, janë ngritur shumë komisione. I kanë varrosur çështje. Sepse çfarë ndodh me komisionet? Ndodh që partitë politike duhet marrin vlerësimin e tyre raporte, i fusin dhe dy raporte, bash dhe certifikon, e certifikon parlamenti. Kupton që është organi më i lartë në një vend ligj, do të thotë më i lartë se ne jemi republikë parlamentare. Dhe tani ata e certifikojnë që kaq është. Mirë, po kemi SPAK-un që është mbrapa kësaj. Dhe por un parashikoj shumë kohë, ndoshta edhe shumë vite. Ok, rëndësi ka që të arrije drejtësia në fund. Vetëm tesë për para, vetëm tesë për para. Tesë për para dhe duhet lënë punoj, kjo është më kryesorja. Duhet lënë, pa tjetër të punoj. Ok, Poli Hoxha, shumë faleminderit, është gjithmonë kënaqësi të bisedojmë bashkë për çështje që kanë bënë me botën e krimit, si gazetari i vjetër i Kronikës, i njeh në detaje të gjithë këta personazhe. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbarë. Faleminderit. Ok, ishte kolegu Poli Hoxha dhe pak më parë kolegu Ermal Vija, me cilët diskutuam ngjarjen e ndodhur dje në Elbasan dhe e finalizuar me arrestimin e Nureddin Dumanit në qytetin e Fierit, po ashtu folëm edhe mbi kërkesën për heqjen dorë nga mandati të deputetit Alqi Blako. Por padyshim zhvillimet politike vijojnë të jenë shumëta si brenda Partisë Socialiste, e cila ka thirrur kryesinë në orën 17, por edhe brenda opozitës, Partisë Demokratike. Zotja Libeje ka thirrur nesër një mbledhje të grupit parlamentar ku kaftuar dhe deputetët e pezulluar, por pa Sali Berishën. Por ndjekim pak çfarë ka thënë Sali Berisha pas kësaj. Dhe ka kërkuar që t'jen pjesë edhe të pezulluar, edhe të përjashtuarit, por jo Sali Berisha. I pari që do jetë në atë mbledhje është Sali Berisha. Sali Berisha ka një detyrim madhor, absolut, në kuvendi i 11 shtatorit të konfirmuar me referendumin e 11 dhjetorit, të konfirmuar me referendumin e 18 dhjetorit dhe votimin e 6 marsit. Nuk e di që të shprej kështu zoti Ali Bey, në qofë se ju ka autorizuar ju. Si është shprehur, jo. Është shprehur publikisht, jo, nuk kam dëgjuar. Unë nuk kam dëgjuar një gjë të tillë. Okay, kjo është deklarata e Sali Berishës, ndërkohë që me njëherë ka pasur një reagim nga zoti Gazment Bardhi. Në një postim në Twitter e shkruan, një parti ku nuk respektohet vullneti, qëndrimi dhe vlerësimi grupit parlamentar është parti personale, por jo demokratike. Askush nuk duhet të imponohet apo ignoroj mendimin e grupit parlamentar. Kjo është përdhosje e dinjitetit të çdo deputeti.
Deputetët duhet të kenë të drejtë pas një kompleks apo presion të bëjmë vlerësimin e tyre nëse një person i shpallur non grata nga SBA duhet apo jo të jetë pjesë e grupit. Deri atëherë askush nuk mund të imponohet. Çdo sjellje tjetër që imponohet me kokforci grupit parlamentar pa pyetur dhe duke ignoruar atë është e papranueshme dhe jo demokratike. Pra ky është reagimi i Gazmend Bardhit menjëherë pas deklaratës së Sali Berishës, i cili tha që do marr pjesë në mbledhjen e nesërme të grupit parlamentar, mbledhje kjo e thirrur nga zoti Ali Beja, i cili ushtron detyrën e kryetarit, por dhe kjo mbetet për diskutim pasi tashmë gjykata ka regjistruar statutin e kuvendit të 11 dhjetorit, i cili një komisionin e rithemelimit si drejtues të kësaj partie, por pritet zhvillim interesant dhe padyshim ditën e nesërme në Selim Blu do shkojë Berisha, si do jetë qëndrimi i deputetëve të tjerë. Nuk di të jetë apo jo zoti Basha, kjo mbetet për të diskutuar dhe për të parë ky zhvillim, ndërkohë është parë edhe dje dhe pardje disa reagime, disa lëvizje në grupet e gazetarëve të WhatsAppit në fakt, ku janë larguar një emër i madh figurash të Partisë Demokratike, pjesë e stafit por dhe deputetët, të cilët ishin pjesë e këtij grupi ku shpërndaheshin njoftimet, dhe ndërtimin e këtij grupi e ka marrë Fiorana Garo, e cila tashmë është zyrtarisht drejtuese e zyrës së shtypit për Partinë Demokratike. Madje vetëm pak minuta më parë është parë dhe një tjetër lëvizje në këto grupet për gazetarët në WhatsApp, ku në grupin e lëvizjes socialiste për integrim është shtuar zonja Floriana Garo si person që është pjesë e këtij grupi për që në dieni të çdo njoftimi që shpërndan lëvizja socialiste për integrim. Një tjetër dëshmi kjo që duket e afërt shumë dita kur LSI-ja dhe Komisioni i rithemelimit tashmë të jenë zyrtarisht pjesë e një koalicioni i cili ishte në fakt nxitur 6 marsit shtëpia e Lirisë, por me këtë lëvizje të fundit parë dhe në këto grupet e shpërndarjes së njoftimeve për mediat tregon qartë që LSI-ja do jetë bashkë me Komisionin e rithemelimit në zgjedhjet e ardhshme ose deri në momentin kur ata të mendojnë një bashkëpunim të tyre. Ndërkohë, siç u thash, presim nga momenti në moment të nis mbledhja kryesisë së Partisë Socialiste ku do padyshim të diskutohet lidhur me zhvillimet më të fundit këto për arrestimin e deputetit Alqi Blako. Nuk e di çfarë po ndodh në këtë moment me zotin Blako, është dorëzuar apo jo, nuk kemi ende informacione, ka vepruar apo jo SPAK-u, mbetet për të parë. Nga ana tjetër, thuhet zyrtarisht se nuk do ketë një mbledhje të Këshillit, por ka dhe disa zëra që do ketë një mbledhje formale thjesht për të konfirmuar dhe për të njohur me kërkesën për heqjen dorë nga mandati i deputetit i zotit Alqi Blako, por janë zhvillime që do ndjekim orë pasore, pasi është njoftuar kjo mbledhje në orën 18 dhe kryesia e Partisë Socialiste në orën 17, ku padyshim do flitet për këtë zhvillim, por edhe për kongresin i cili është planifikuar të mbahet në datë 9 prill, do diskutohen shumë çështje me rëndësinë ato kongres, flitet që do ketë ndryshime në qeveri, por janë zëra që qarkullojnë gjithnjë në prag të kongreseve të Partisë Socialiste, ndryshimet në kabinetin qeverisës, flitet në emra, por nga ajo që kemi parë dhe kemi mësuar, historia na ka treguar që asnjëherë emrat që përfliten nuk përfundojnë të jenë ata që zgjidhen ministra apo shkarkohen nga postet e ministrave. Gjithsesi janë zhvillime interesante këto si në kampin socialist, ashtu dhe në kampin demokrat, duket se tashmë le të themi politika ka filluar të flasë si rozë, ashtu dhe blu, pasi deri vetëm pak më parë kishim zhvillime të shumta nga Partia Demokratike, por me ngjarjet e fundit në SPAK kemi dhe ngjarje dhe zhvillime në Partinë Socialiste, e cila është në mandatin e saj të tretë, një mandat i tretë ky i cili ishte kërkuar shumë nga ana e kryeministit Rama dhe gjithë stafi i tij për të parë një parti drejton për 3 mandate rresht vendin, por mbetet për të parë përballa që do ketë me Partinë Demokratike nëse ajo do jetë arrit bashkohet në një moment caktuar dhe me Sali Berishën apo jo në kryet saj, por si shihet dhe nga reagimi i zotit Gazmend Bardhi sërish nënvizohet termi non grata me cilin kërkojnë të identifikohen si një parti që është pro-amerikane dhe kundra personave që janë shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por janë zhvillime interesante, do i ndjekim nga momenti në moment, padyshim do flasim për këto me kolegë gazetarë, me analistë të tjerë, do flasim thash, ju thashë më parë që mos e lëm pas dorë, ka një zhvillim shumë interesant në Maqedoninë e Veriut lidhur me censusin dhe do tashmë sapo kemi një njoftim nga zyra e shtypit të kuvendit, ku thuhet, dëruar kolegë, mbështetje të urdhrit 24, datës 30 mars, të kryetares kuvendit zonja Lindita Nikolli, mbledhja e këshillit nuk do të zhvillohet. Kjo pasi deputeti Alqi Blako ka depozituar në kuvend deklaratën për heqje dorë nga mandati i deputetit me vullnet,
të lirë dhe përvjedhoj ku vetin nuk mund vazhdoj procedurën për shurtimin e kërkesës së SPAK për arrestimin e deputetit Alqi Blako. Pa, ky është reagimi më i fundit nga ana e njoftim më sakt nga kryesia e kuvendit, pra duke konfirmuar zyrtarisht nuk do ketë një mbledhje të këshillit për rregulloren dhe mandatet, pasi tashmë çdo gjë është ezauruar dhe i mbetet gjithçka në dorë SPAK. Okej, kalojmë në Selin Roz, ku është kolegu Bekim Bici për të folur për mbledhjen e kryesisë. Bekim, përshëndetje. Atëherë, kanë nisur të mbrinë deputetët në Selin Roz? Ja, ka vendim një problem me audin e Bekimit. Okej, kam vendim një problem të vogël. Duke arru në të momente kryeministri Edi Rama, kam vendim një problem të vogël teknik që të regulohet në të momente me kolegun Bekim Bici për të ndjekur të raportim. Është kryeministri Edi Rama, në cili drejtohet Selis Roz, nuk të mbledhe të kryesis, mbetet për të parë çfarë do diskutohet. Fokusi do jetë tek zhvillimet e fundit padyshim që vijnë nga SPAK, por edhe përgatitjet për kongresin, si dhe padyshim emrin e ri të presidentit, pasi flitet shumë që tashmë kanë filluar që rregullojnë identikite të presidentit të ardhshëm, por mbetet ende për të përcaktuar emrin se kush do të jetë ai që do pasojë Ilir Metën në mbas 24 korrikut dhe pritet paktënisht thënë nga zot Zauland Balla që brenda muajit maj do kemi një emër. Okej, e kemi kolegun Bekim Bici. Bekim, atëherë pam kryeministri Edi Rama të hynte në Seli. Po, themi kam të vitë sapo kam të vitë kryeministri Edi Rama. Do ndërpres vetëm pak sekonda, pasi kemi një tjetër njoftim për nga kryesia e kuvendit, po. Okej, është një tjetër fakt, ka ardhur sërish njoftimi i kryesisë kuvendit, i cili ka vetëm disa saksime të vogla për anullimin, pra mbledhja e këshillit nuk do zhvillohet, pasi për shkak dorëheqjes së zotit Alqi Blako nga detyra e deputetit dhe në vullnet lirë ka hequr dorë dhe nga imunitetet që gëzon nga ky post. Pra, oke, është përndarë dhe njërë kjo njoftim, tham mos kështë zhvillim e tjera, por kjo është një të njoftim një mbritur nga zyra shtypit. Oke, Bekim, ndjesë për të ndërprerë, po besoj ti e di, zhvillimet e fundit dhe lajmet e fundit janë shumë da. Bekim, ndjesë dhe njëherë, nuk e di çfarë problemi ka mikrofoni, besoj të rregullohet sa më shpejt, sepse do duhet një raportim i kolegut Bekim Bici me ndihmën e kolegëve në regjit, nëse do jetë mundur në këto momente të rregullohet gabimi i vogël, më pas të kalojmë në publicitet, sepse dua shumë të kem kolegun Bekim Bici në raportim për të parë dhe për të mësuar çfarë pritet ndodhi, çfarë do diskutohet në këtë mbledhje kryesie, e cila, siç e thash, vjen në një moment shumë delikat për mashtrancën pas kërkesës së SPAK për të arrestuar deputetin Alqi Blako, i cili vetëm pak minuta më parë ka dhënë dorëheqje nga ky post, duke qenë në dispozicion të drejtësisë shqiptare. Okej, shkojmë publicitet, do rikthehemi sërish me kolegun Bekim Bici për të folur për zhvillimet në kryesinë e PS-s, por dhe me kolegë të tjerë analistë dhe gazetarë për të bërë një përmbledhje të këtyre orëve interesante për politikën shqiptare. Okej, më rikthyer sërish në studio, pas pak minutash do ketë një deklaratë për mediat nga zoti Ngeleta Libeaj, por tashmë kalojmë sërish në Selin Roz ku kam kolegun Bekim Bici. Bekim, jemi sërish. Po, thimi, si që thamë edhe më herët, kam rritur në ambjendet e brendshme tashmë të Selisë, Partisë Socialiste dhe Kryeministri Edi Rama, i cili do tjetë në kryesimin e kësaj mbledhje, që është edhe mbledhja e kryesisë, e cila do të ketë disa pikat në rendin e ditës, por duhet kujtuar që vjen me një herë pas kërkesës e prokurorisë për arrestimin e deputetit Alqi Blako, i cili pak më herët ka dërzuar në përmjet postës kërkesën për në kryesinë e kuvendit, ka dërzuar kërkesën për heqjen e mandatit, duke mundësuar
shpresuar kësaj edhe anulimin e mbledhjes së këshillit të mandateve që do të merrte edhe në shqyrtim le të themi dhe kërkesën e prokurorisë për heqjen e mandatit për zotin Blako. Ai çfarë mund të themi për sa i përket kësaj mbledhje kryesie e cila pritet të nisë në orën 17:00 të paktën sipas njoftimit zyrtar të bërë nga Partia Socialiste, është që në qendër të diskutimeve do të jetë edhe le të themi organizimi për sa i përket kongresit të kombëtar të Partisë Socialiste i cili pritet të mbahet në datën 9 prill. Në po ashtu në qendër të diskutimeve do të jetë edhe ndryshimet statutore që priten të bëhen në kongresin e 9 prillit, që një ndër ndryshimet ka të bëjë edhe për njohjen e pozicionit të drejtuesit të qarkut për sa i përket në gjatë kohës le të themi drejtuesit politik të qarkut gjatë kohës së zgjedhjeve. Në po ashtu në fakt do të synohet le të themi nga kongresi që të ketë një rizgjedhje apo një le të themi një gar për kryetarët e Partisë Socialiste në Deg më një herë pas kongresit. Pra për të rifreskuar nga një farforme të gjithë strukturën e Partisë Socialiste që do të hyjnë në procesin e saj të rinovimit me të mbaruar apo me të mbyllur zyrtarisht edhe kongresi i kombëtar i datës 9 prill i cili është parashikuar prej kohësh për të mbajtur. Ndërkohë nga ana tjetër duhet thonë që në këtë mbledhje pothuajse kanë mbërritur thuajse të gjithë antarët e kryesisë së Partisë Socialiste, ministrat por edhe deputetët, ndër të cilat është edhe zonja Mimi Kodheli. Ndërkohë jemi në pritje të mbërritjes edhe të deputetit Pandeli Majko, i cili pritet që të jetë edhe ai po ashtu pjesë e kësaj kryesie, siç e në antar kryesie ndjes, po. Antar kryesie por edhe deputeti që mund të vijë pas largimit të zotit Blako nga mandati. Pasi në bazë të rregullores pritet që ai të jetë edhe zëvendësuesi i tij. Nga ana tjetër siç e thash edhe më herët, pritet që të fillojë mbledhja ndonse nuk janë të gjithë antarët e kryesisë të pranishëm të paktin momentalisht në ambientet e brendshme të Partisë Socialiste. Okej, Bekim, shumë faleminderit për të raportim. Do jemi sërish bash, pasi padyshim pas kësaj mbledhje do ketë komunikim me mediat nga qoftë nga kryeministri Rama apo nga të tjerë zyrtarët e lartë të Partisë Socialiste. Faleminderit edhe një herë dhe do jemi sërish bashkë. Okej. Okay. Në pritje të deklaratës për mediat, e cila është postuar në orën 17:30 sapo u njoftua të zotit Engelet Alibeje nga kryesia e kuvendit, unë kam kënaqësinë të kem lidhje Skype profesor Ilir Yzeirin për të bërë një analizë të gjithë këtyre zhvillimeve. Profesor, faleminderit që u bashkuat. Faleminderit ju për ftesën. Atëherë, më një herë po nis me zhvillimin më të fundit, Partia Socialiste mbledh kryesinë dhe të njëjtën kohë deputeti Alqi Blaku ka dhënë dorëheqjen, pra ka hequr dorë nga mandati duke hapur rrugë tashmë spak për ekzekutimin e urdhrit për arrestimin e tij. Ende mbetet për të parë arrest shtëpi apo arrest me burg, pasi nuk ishte specifikuar. Por gjithë këto zhvillime sa ndikojnë në frymën dhe në atmosferën brenda mazhorancës? Nuk ndikojnë fare, mendoj unë, bile me që më dha të rastin sot jem me ju, dua të ndaj një opinion timin, sepse që në mëngjes, kur kam shkuar të kafja e lagjes për të pirë kafe në mëngjesit, edhe deri tani nuk shikoj gjë tjetër, vetëm Nureddin Dumani, në Alqi Blloku, në gjitha televizion. Dhe kjo më bënd të mendoj një gjë tjetër, që ne jemi një bënd të mersisht i varë për shpirtërisht. Dhe e kemi bërë folklor gjithçka që ndodhë jashtë nesh dhe sidomos atë pjesë tonën që ka të bëjë me krimin. Kjo më kujton, me qënë se mosha më lejon të gjithë, kjo më kujton atë kohën e parë kur jepe i lajmi që zbuluar një diversant dhe gjithë populli kishte tesë të madhe dilim në rrugë, diskutonim që e kapëm dhe një armik, e kapëm dhe një diversant. Nuk mendoj që këto ngjarje, siç janë këto arrestimet që bëjnë të zyrtarëve që deri tashti janë të dyshuar se asgjë nuk është. Padyshim, është prezumim pafajësisë. Mund të kenë ndonjë zhvillim, mund të kenë ndonjë ndikim në jetën tonë. Ato janë ngjarje që jo në jetën tonë, në jetën e Partisë Socialiste në jetën e Shqipërisë, në jetën e Shqipërisë po them. Pra arrestohen zyrtarë që gabojnë, janë arrestuar tashti do të arrestojnë më vonë. Ngjarja ose problemi që kemi ne, problemi që kemi aktualisht ne, është ky, që si ka mundësi ky vend akoma prodhon politikan, siç është Sali Berisha, për shembull, që kërcënon sot, do të shkojë, domethënë, e sulmoi një partinë demokratike me qysqie me çfarë si bëri. Tash i ka hyrë pa dalë vendimit dytë i gjykatës, ka hyrë atje dhe bën rregullime. Partia Demokratike, ajo e liçme, a thret grupin parlamentar dhe ka bërë të qartë që ju jeni përjashtuar, dhe ai kërcënon, jo, unë do vi atje se jam i pari. Do më thë, kjo anomali politike, mendoj unë,
ka të, që ka të bëjë me konstruktin ton kulturor, politik etj. Është një ngjarje që duhet. Jo, padyshim kjo është një ngjarje, profesor. Kurse këto të tjera, padyshim, është një ngjarje që cilën kemi ndjekur gjithë muaj dhe ka qenë kryelajmi. Prandaj nuk është për t'i dhënë, nuk është për t'i dhënë vend as kësaj, po them është për të diskutuar si fenomen kulturor i kulturës politike tek ne. Çfarë po ndodh kështu? Si ka mundësi një njeri 35 vjeç dhe nuk largohet nga politika megjithse është i shenjuar si person me ato rekordet kriminale që ka marrë. Jo, okay, profesor, problemi mendoj. Jo, patjetër, do flasim për dyshim edhe për të temë, por me që ky është vëllimi i fundit. Këtë që thatë ju, kjo që ndodhi me arrestimet e fundit dhe me dorëzimin e mandatit deputetit, ky është një zhvillim pozitiv që duhet përshëndetur. Më në fund, politika është larguar, është ka hequr dorë nga, do të thotë nuk e dikton drejtësinë. Të mos harojmë që me arrestimin e kryetarit bashkisë të Lushnjës, mos gaboj apo dhe pak më përpara, të gjitha ndalime që ka bërë prokuroria janë në të njëjtin krah, pra janë bërë ndaj administratorëve të Partisë Socialiste. Gjë që tregon, gjë që tjep shpresë se më në fund drejtësia është ndarë nga politika dhe ajo bën punën e vetë dhe një sistem të tillë drejtësie ne kishim kërkuar, e kishim ndërruar dhe me sa duket reforma ndrejtësie ose organizimi spaku për jep shenjat e para, ashtu si kundër duhet kujtojmi që reforma ndrejtësie nuk është përfunduar akoma, se ne ka lënë mbeturina si që është ai gjyqtari Zhukri, që si që po delta e si s'pas të mbaruar as shkollën edhe që e ka bërë lëmsh politikën. Por kjo është pjesë e lojës politike dhe ne duhet presim se deri ku do të shkojë dhe si do të finalizohet reforma ndrejtësie. Okay. Profesor, thras në bisedë profesorin tjetër, Aleksandër Çipën, për të diskutuar mbi gjithë zhvillime. Profesor Çipa, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat dhe ju me profesor Ilir Zeirin. Faleminderit, me një ndryshim, unë jam lektor i Lirish profesor. Jo, ju jeni profesori im, prandaj ju drejtohem profesor, kështu që prandaj në këtë term. Atëherë, profesor Çipa. Jemi koleg të dy. Është më shumë saktë. Profesor, po nis me zhvillim më të fundit, atë është prapo ndodh brenda Partisë Socialiste, sepse profesori Zeiri tha që rëndësi ka ajo që prapo ndodh brenda Partisë Demokratike është ajo shqetësimi i madh me Sali Berishën, por padyshim ky është një lajm. Kishim kohë që nuk kishim zhvillime nga Partia Socialiste dhe ja ku vjen ky moment ku kemi spakun që vepron dhe një deputet i cili do shkoj pas sekurave. Po, mendoj që në pikpamjen procedurale Partia Socialiste dëshmon një korrektes, një korrektes e cila kontraston me historinë e politizimit të drejtësisë shqiptare në këto 30 vjet. Ky është një aspekt formal, por është një nga aspektet më të munguara në marrëdhënien midis politikës edhe drejtësisë në Shqipërinë e postkomunizmit. Ndërsa në planin e efektit politik çka vjen prej akuzave dhe kryesisht peshës specifike të aferës ashtu quajtur të inceneratorëve, mendoj që kjo do të konsumojë ende një debat të fuqishëm politik midis dy palëve. Por edhe në marrëdhënien midis Partisë Socialiste si shumicë qeverisë së vendit dhe opinionit publik shqiptar. Mendoj që kjo aferë zbulon një nga aspektet më problematike që ka shoqëria në jetën institucionale dhe sidomos në përgjegjësinë e administratorëve të financave publike. Është një skanim edhe ende i pamjaftueshëm përderisa tashmë procesin e ka marrë në dorë drejtësia dhe në mënyrë të veçantë struktura më e re e historisë të drejtësisë shqiptare që është SPAKU, do të evidentoj një nga subjektet më problematike, por edhe më krenuese nga pikpamja e vetë lëshimit të politikës në duart e drejtësisë. Një kulturë kjo e munguar në historinë e para 25 viteve më parë, një kulturë e zvendësuar nga refuzimi politik nga prepotenca dhe aroganca politike dhe nga modeli tjetër i përkundër të cilin shumica e qytetarëve normal të këtij vendi nuk duan ta kujtojnë më. Profesor, më që përmendët SPAKU-n, kam një pyetje për të dy, por nis me profesor Ilirin. Profesor, a besoni që ka arritur pjekuria e duhur të gjithë qytetarët besojnë se SPAKU pasi duhet pranuar? Fillimisht të gjithë kanë qenë skeptik për këtë strukturë të re, për forcën e saj, kërkonin të gjithë peshqit e mdhenj, por me këto veprime, a është duke ecur në rrugën e durë? Ok, ka një problem, profesor Ilir Zeiri. Profesor Çipa, ju e dëgjuat pyetjen. Nuk po e përsërisë. Atëherë, po ecur në rrugën e durë SPAKU me këto lëvizje, edhe pse është kritikuar shpesh, po e përsërisë një herë për ngaldalcinë e timeve dhe gjithçka tjetër, por ja, erdhi ky moment dhe duke se rezultatet janë. Po, unë besoj që po.
duhet kemi një gjë parasysh. Qysh nga periudha e Machiavellit edhe në gjithë historinë e njerëzimit, ecja e drejtësisë është gjithmonë më ngadalë se sa ngutja e politikës. Madje në këtë pikë ato nuk kanë asgjë të përbashkët dhe pikë takuese. Ndoshta ngutja e qytetarëve. Po, por ka një kohë të respektimit të procedurave, sepse nëse ti e zhvendos drejtësinë si pa drejtësi, qoftë kjo edhe ndaj një individi apo qoftë edhe ndaj një subjekti, atëherë në fakt nuk e bërë gjë tjetër veçse ke dhunuar drejtësinë. Dhe këto recidivizma në politikën shqiptare dhe në mënyrë të veçantë në historinë e shoqërisë shqiptare të tranzicionit kanë qenë jo vetëm aq të shpeshta, por aq abuzante sa shpesh kanë degraduar besimin e publikut për demokracinë dhe funksionimin e sistemit të saj. Në rastin më të fundit të inceneratorëve, palët politike u rikthyen në funksionin, dhe këtu kam parasysh strukturat të opozitarizmit shqiptar, u rikthyen në misionin e tyre politik në marrëdhënie jo vetëm me qytetarin, por në mënyrë të veçantë në atë funksion që ne quajmë recencën ndaj qeverisës. Dhe ky kazus mund të konsiderohet pa dyshim një kazus i suksesit të opozitarizmit politik në Shqipëri. Për këtë gjë, këmbgulja e palëve të opozitës, dhe këtu kam parasysh të paktën dy strukturat më potenciale të saj, përkatësisht Partinë Demokratike, pavarësisht nga problemet e brendshme, dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, janë dy palë, dy grupe, dy subjekte, të cilat po e investojnë dhe inkurajojnë procesin e hetimit dhe të zbardhjes investigative të procesit të abuzimit dhe të korrupsionit me aferën e inceneratorëve, dhe në këtë pikë meritojnë të konsiderojmë këtë një realitet normal në një shoqëri ku shumica vjet nën pasqyrat apo në teqyrat e opozitarizmit dhe strukturave legale të tij. A mendoni që këto zhvillime do kenë efekt elektoral tek Partia Socialiste apo është ende pra ka shumë kohë deri pas një viti kur janë zgjedhjet e ardhshme lokale? Është ende kohë për të diskutuar, por ka një pistë për cilën politikisht ne po e dallojmë që sot. Nëse e keni vënë re në reagimet zyrtare të Lëvizjes Socialiste për Integrim, po potencohet ai vizion apo ai konstatim i politik i partisë për ta konceptuar aferën e inceneratorëve si një strukturë kriminale shtetërore. Një recidivizëm i tillë është krijuar në pretendimin e opozitarizmit në periudhën e të ashtu quajturit kanabizimit në periudhën e kanabizimit të Shqipërisë, ku edhe atëherë pati një tentativë për ta interpretuar si funksionim të një strukture shtetërore kriminale. Çdo tentativë e tillë duket që është një qëllim politik, dhe si tillë ai ka një ambicie për të mishëruar politikisht si një projekt që fetishizon shumicën qeverisëse. Mirë po, sjellja e politike korrekte e shumicës qeverisë, Partisë Socialiste të Kryeministrit Rama, është shprehje e një kulture të re, e një marrëdhënie të re që ndërtohet në raportet midis konstitucionit të politikës dhe formës natyrale të sistemit të drejtësisë. Një gjë që në historinë tonë politike ka munguar, shpesh ka marrë dhe për masat dhe dimensionet e një krize që ndryshe është quajtur shtetkapje, dhe historia politike e tranzicionit në këtë ka qenë shumë e pasur me kazuse negative dhe me provoja shumë të hidhura. Kështu që në këtë pikë famje mendoj që vetë shumica e merr në konsiderat këtë sulm ose këtë pozicionim të strukturave legale të opozitarizmit në vend dhe po krijon një model të distancimit, qoftë edhe në pikpamjen morale, por më së shumti në pikpamjen edhe politike, institucionale dhe ligjore. Profesor Zyri, ndani një mendim me profesor Çipër lidhur me efektin elektoral që mund të kenë këto zhvillime tek Partia Socialiste, për mirë apo për keq, varet si interpretoni. Okej, nuk ka një problem profesor Zyri me audion, besoj të rregullohet sa më shpejt. Profesor Çipa, atëherë deri në pritje të rregullimit të këtij problemi që ka zoti Zeri me kufjet e tij dhe me internetin, besoj do zgjidhet shpejt. Profesor, duke u ndalur tek reagimet e shumtë, ju përmendët padyshim qasjen e opozitës, në fakt ajo është puna e opozitës për denoncuar, por në këto momente kur kemi një opozitë të përçar ose një parti demokratike të përçar, mund quhet kjo se një fitore e vogël e grupimit të Bashës dhe nga ana tjetër e LSI-s për atë çfarë kanë arritur me denoncimet e tyre këtë kohë? Ky është një subjekt që ende vazhdon. Sapo ka hyrë në kapitullin e parë të shqyrtimit nga procesi i hetimit dhe i hetimit gjyqësor që do të zhvillohet në fazën e dytë. Ne jemi në fazën e parë kur
SPAKU është duke mbyllur procedurën e hetimit dhe duke marrë nën përgjegjësi ose ndjekje penale personat e protagonistët e kësaj afere, e cila ka përmasa financiare të konsiderueshme dhe tronditëse. Aq më tepër që konteksti në të cilën vendoset kjo aferë merr dimensione edhe më të hiperbolizuara. Është konteksti një krize shumë planshe që buron jo vetëm nga pikpamja financiare, por në marrëdhënie me tregjet, me ekonominë kombëtare, me ndryshimin e sistemit taksual dhe tarifor në vend dhe me aspekte të tjera që kanë të bëjnë me administrimin. Kështu që në këto kushte kjo merr një kontekst shumë herë më evident, më të potencuar dhe që de facto evidenton edhe rolin edhe autoritetin e protagonizmit politik që ka opozita si denoncuse dhe vijuese në pozicionin e denonciatores sa aferës. Nga ana tjetër, strategjia që ka zgjedhur opozita në mënyrë të veçantë LSI-a aktualisht, duke hedhur në opinionin publik dhe në komunikimin dhe debatin publik dokumentet specifike që lidhen me këtë aferë, nuk është gjë tjetër veç se është një shërbim politik i cili ka dy risje. Risku i parë është që mund të sjellë në momentin e politizimit të kazusit dhe të aferës vetë. Dhe në këtë pikpamje, nguti që ka opozita dhe presioni që ushtron mbi SPAKun, nuk është gjë tjetër veç se është një induksion politik për ta politizuar çështjen. Ndërsa nga ana tjetër, këtu mendoj është pjesa tjetër që ka të bëjë me marrëdhënien e shumicës, nëse ky kazus do të mbahet në debatin publik, hetimin publik dhe në shqyrtimin e mëtejshëm të dimensionit real financiar të shkaktuar si dëm në buxhetin publik, mund të sjellë, nëse do mbahet 2-3 muaj më tej, kjo padyshim që sjell një efekt në atë që quhet pragun elektoral në cilin do të hyjë Shqipëria. Okej, kemi profesor Ilirin, profesor, besoj tani jemi në rregull, dëgjoni? Tani jemi në rregull, po bëra ishte një incident që më ndodhi se kam marrë një palë kufje të reja. Nuk ka problem, është e kuptueshme. Besoj dëgjuat analizën që po bënim me diskutimin profesor Çipën lidhur me efektin elektoral që mund të ketë ky zhvillim, i cili nuk e dim sa mund zgjas, ose mund të ketë persona të tjerë përfshirë në nivel të lartë zyrtar, por ndikimin që mund të ketë në zgjedhjet në elektorat për Partinë Socialiste. Shiko, unë ju thash, nga Partia Socialiste janë penalizuar ose janë të dyshuar deri tashi sepse nuk kanë dalë në gjyq disa administrator të saj, është kryetari Bashkisë Lushtin se dhe këta të tjerët. Kjo nga një pikpamje në opinion ka krijuar të paktën për mendimin tim besimin që Partia Socialiste dhe Edi Rama nuk kërcënon prokurorët, nuk kërcënon gjyqtarët dhe nuk merr në mbrojtje askënd. Përgjegjësia penale është individuale dhe atë, do më thënë, në prangat e prokurorisë apo të hetuesisë apo të gjykatës mund të bjerë kushdo. Por, ne duhet të mbaj parasysh një gjë, a ka veprime, si të thuash, që bëhen me vendime të këshillit ministra, me vendime qeveritare, të cilat çojnë në kriminalizimin e jetës, këtu duhet pyesim, deri tashti, jo vetëm që nuk ka, por ne akoma nuk kemi, si të thuash, nuk kemi çuar ose nuk kemi zbardhur të vërtetën e gërdecit i cili mobilizoi gjithë makinën shtetërore dhe shkaktoi atë tragjedi. Ngjarje të tilla ne nuk i kemi më. Tashti, ajo që dua të them është kjo, që këto, ju thash, janë vetëm shanse dhe vetëm, si të thuash, e forcojnë besimin e publikut për Partinë Socialiste, dhe jo vetëm që nuk kanë kosto elektorale, por përkundrazi, krijojnë besimin tek ajo pjesa gri e shoqërisë që kjo forcë politike nuk bashkëpunon me krimin, i krijon hapësirën dhe mundësinë të gjithëve që të konkurrojnë, por ai që gabon dije se ku e ka vendi dhe nuk e merr në mbrojtje askush. Ndërkohë që vim tek një problem tjetër pastaj. Drejtësia shqiptare dhe SPAKU, për hir të së vërtetës, duhet që të na japin një përgjigje për ato, nëse do të nisemi nga rastet të cilat janë denoncuar nga opinioni publik, nga media me fakte, siç është tjetërsimi i kompleksit Partizani, Gërdeci, vrasjet në bulevard, ngjarje që kanë ndryshuar jetën. Duhet të dim kondosht është ajo që i kërkojmë drejtësisë, punojë qetë. Jo, nuk është puna e kohës, këtu është puna, kam frikë se është puna e frikës. Këta prokurorë që kemi ne sot, edhe këta të SPAKut, me sa shikoj unë, nuk janë burra shteti.
që të marrësh përsipër ngjarje të mëdha, të vendosësh drejtësi. Nuk mbajnë dy standarde, profesor. Okej, janë të mirë kur arrestojnë dikë dhe nuk janë të mirë kur nuk arrestojnë dikë. Nuk po them që janë të këqij. Ose janë burra shteti kur bëjnë një veprim ndaj majorancës dhe nuk janë burra shteti kur nuk bëjnë veprime për opozitën. Burr shteti ne s'kemi parë në prokurorë ndesë sot. Po kemi parë vetëm një herë që i doli Berisha dhe kërcënoi atë prokurorin që i nxori implikimin e djalit të tij dhe çoi në Elbasan, u trëmb edhe e tërhoqi dosjen. Ne nuk kemi parë, domethënë prokuror të tillë siç i njohim të paktën në botë që dela Falcone Borsellino do kemi ndonjëherë profesor. Kështu që nëse nuk kemi të tillë atëherë nëse nuk do kemi të tillë, atëherë do të kemi një drejtësi gjysmake, si e gjysmagjeli, jo drejtësi të vërtetë. Por edhe kaq është mirë, sepse deri dje nuk kishin fare drejtësi. Okej, profesor Çipar, rikthehemi pak tek zhvillimi tjetër politik, ajo që përmendë zoti Yzeiri pak më parë, ato që përmendot brenda Partisë Demokratike. Berisha ka deklaruar që do shkojë në mbledhjen e thirrur nesër nga zoti Ali Beja, i cili do ketë një dalje për mediat. Pas pak minutash, ndërkohë që menjëherë është përgjigjur zoti Gazmend Bardhi. Ku e shihni fundin e kësaj përplasje brenda Partisë Demokratike? Është herët për të thënë, por mendoj që më së shumti nuk po ecet në pistën e pretenduar të bashkimit, por për thellimi i mëtejshëm i ndarjes. Është ndarje që tashmë evidentisht dy palët i pozicionon përmes një, po e themi, një absurdi. Para pak ditësh më parë, pala që e kishte përjashtuar zotin Berisha ishte në selin e zyrtare të partisë. Ndërsa sot, zoti Berisha është brenda selis dhe pala që e përjashtoi atë ka dalë jashtë partisë. Në fakt, kjo është as më pak as më shumë është status quo e një krize dhe deklaratat kundërthënëse që protagonistët e dy grupeve bëjnë në raport me njëra tjetrën, nuk janë gjithë tjetër vese janë në rikonfirmim i procesit të mëtejshëm të ndarjes. Unë duhet besoj, në rastin konkret, pas thirrjes apo së njoftimit për mbledhjen e grupit parlamentar Partisë Demokratik të zotit Ali Beaj në cilësinë e kryetarit të njohur edhe nga grupi që e refuzon dhe e ka pothuajse anatemuar selinë zyrtare që kryesonte dikur. Si kryetari i grupit parlamentar, jo si kreu i partisë. Po, të grupit. Po. Jo, të grupit doja të thosh, ja. Po. Sepse ai i thirrjen e grupit e ka bërë në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar. Po. Në pikpamjen logjike, unë nuk prisja që zoti Berisha të mos merrte pjesë. Kjo është ecuri normale e logjikës që ai ka pasur dhe vazhdon të ketë. Sepse, edhe pse jashtë u quetur i Komisioni për rithemelimin e partisë nuk ka bërë asnjë procedurë zgjedhje për të përcaktuar një, në pikpamjen formale Komisioni ka zgjedhur zotin Këlliçi me sa di unë. Jo, ka qenë, kjo është një gjë përdosëruar, sepse kam pyetur zotin Këlliçi, ai thjesht ka qenë drejtues i punimeve të kuvendit, nuk është drejtues i Komisionit të rithemelimit. Pra ishte zgjedhur vetëm për detyrë. Kjo nuk bie ndesh me arsyetimin që unë bëra. Pra edhe në pikpamjen formale nuk ka ndonjë atribut të protagonistit të zgjedhur apo qoftë përkohësisht të zgjedhur, përsëri zoti Berisha i kryen paraprakisht këto procedura dhe nuk ka asnjë dyshim. Do thoni ju që ky është një vullnet i atij grupi, të cilin ata vetë nuk e kontestojnë, po kjo është një gjë normale dhe ata s'mund ta kontestojnë këtë gjë. Dhe kjo është mësene, por në pikpamjen e meqense pretendohet se ata do ta kenë shtëpinë e lirisë, një shtëpi të votave, të demokracisë, e të shumë stilemave të tjera të cilat nuk ka nevojë ti përmend, ky është një aspekt formal që po ignorohet në mënyrën më flagrante prej tyre dhe do duhej mëse, të paktën në pikpamjen formale, do duhej që të pritej kuvendi i datës 30 që në pikpamjen formale të jepej një atribut, pavarësisht se edhe data 30 nuk parathot një agjend të zgjedhjes së një drejtuesi formal apo qoftë përkohshëm. Do hapet gara. Po, por pikërisht për këtë gjë, demokracia është procedurë dhe nuk është protagonizëm. Se në momentin që demokracia e zëvendëson procedurën me protagonizmin, atëherë kalohet në autokraci. Dhe në rastin konkret ne kemi shenja të një autokracie dhe jo të një demokracie funksionale. Ndërsa në planin tjetër, heshtja apo reagimet refuzante që kanë pasur dy titularët të cilët njëri është i njohur si kryetar grupi dhe tjetri është i refuzuar si sekretari i përgjithshëm, po përderisa pala tjetër nuk ka ende një tillë, kjo të tregon që formalisht njëra prej palave e ka të drejtën. Dhe në rastin konkret nuk po i drejtohem deklaratës së zotit Bardhi, por më së shumti marr në konsiderat
të drejtën e Zotit Ali Beaj si kryetari grupit parlamentar për të shkruar për atë vendim, për atë vendim i cili mbetet në pikpamjen formale në fuqi deri në momentin kur nuk ka ndryshuar formalisht shumica brenda grupit parlamentar. Okay. Profesor Iziri, lidhur me të ardhmen e Partisë Demokratike dhe ju përmendët pak më parë reagimin e Berishës, i cili deklaroi që do shkojë në atë mbledhje. Çfarë ndikimi do ketë prezenca e tij nëse do jeti pranishëm në atë mbledhje? Shiko, analizën e mund ta bëjmë nga tri pamje. Pamja e parë që ne mund të marrim në vështrim është ajo pamje që na ka paraqitur Partia Demokratike zyrtare që sot përfaqësohet nga Ekeleta Ali Beaj. Kjo jo, nuk është ajo zyrtare. Zyrtare është ajo e 11%, ligjërisht profesor është gjykata e njohur 11 dhjetorin. Po më fal tash se po bëjmë debat jo, ai vendim, jo, ai vendim quhet i plot kur të shprehet gjykata e apelit, sepse ata e kanë apeluar. Nuk apelohet profesor. Është i paapelueshëm. Ashtu? Vendimi është i paapelueshëm se është kërkesë, nuk është padi. Po ata thonë që ne kemi apeluar. Juridikisht, nuk ka pra, ata kanë çuar në gjyq, kanë hedhur në gjyq këtë veprim të këtij gjyqtari sepse e kanë quajtur të patrë. Ata kanë kërkuar ndjesin për sqarim profesor, nuk po jo për replikë. Jo, kanë bërë një ankesë te ILD-ja për të verifikuar të gjithë procedurën e këtij personi, kanë bërë një kallëzim penal. Por padi ose ankesë për kërkesën nuk ka. Okej, nuk ka. Okej, pra çështja nuk është mbyllur, apo jo? Është mbyllur. Në këtë moment është mbyllur. Tashi marrim rastin që sepse përderisa ka një çështje penale ndaj atij gjyqtari dhe përderisa ka një verifikim nga ILKD, do të thotë që gjithçka mund të ndodhë. Megjithatë, pavarësisht nga kjo, ajo që po ndodh sot në Partinë Demokratike është triumfi në dukje i përpjekjes së Sali Berishës për ta përdorur Partinë Demokratike si mburoj për hallin e tij. Dhe Partia Demokratike me këtë reban që ka marrë Sali Berisha, jo vetëm që nuk bashkohet, por ajo do të ndahet edhe më tej. Dhe në qoftë se është kështu siç thoni ju, që ai vendim është i paapelueshëm dhe domethënë nuk ka asnjë shans që si të thuash të korrigjohet ai vendim. Nuk jam jurist profesor, por kam pyetur, prandaj nuk marr kompetencën. Nuk jam jurist dhe më kanë dhënë këtë shpjegim. Okej, pa problem, nuk ka asnjë problem. Atëre, unë ajo që mund të bëj një ndërhyrje, më fal. Po profesor Çiba. Jo, vetëm ka një saksi këtu që pala e Zotit Gaz Bardhi, sepse ai e ka bërë. Ankesën edhe Padina ai e ka bërë. Në ILD dhe Padina ka një ankesë. Më fal. Ka një kallëzim dhe një ankesë. Ankesa është në cilësinë e palës së mos marrë në konsiderat sepse gjykatësi ka qenë i detyruar të thrasë për konsultim dhe për të marrë në pyetje në procedurën e hetimit gjyqësor të gjitha palët e interesuara. Kjo pal nuk ka është përfshirë në hetimin gjyqësor. Okay, dhe për këtë gjë, sipas tyre, vendimi i tyre është përgjigjja e tyre se nuk quhet një vendim, është e paplot. Dhe për këtë arsye ata kanë bërë pastaj edhe kallëzimin në shpërdorimin e tyre. Kan bërë, okay. Por okay, procesi është i hapur, por teknik, kjo ka pak rëndësi. Gjë teknike juridike, po. Okay, kjo ka pak rëndësi. Ne për momentin po shikojmë dy grupe që janë thellësisht të ndara. Grupi i Partisë Demokratike që Lalu Zimbasha nuk pajtohet me praninë e Sali Berishës. Ndërkohë që grupi i rithemelimit ka hyrë triumfues në zyrat e Partisë Demokratike me duke pretenduar që Sali Berisha tashmë është lideri i tyre dhe ai do ta bëjë bashkimin e Partisë Demokratike. Siç e keni parë ju, gjithë ato që po ndodh në Partinë Demokratike e ka shoqëruar një zi e madhe kështu ndërkombëtare lokale. Askush nuk është kujtuar ta përfill atë si ngjarje. Asnjë diplomat në Tiranë, asa diplomati është të mundu i Uzbekistanit, se po ja fuskot tash se ne s'kemi lidhje, nuk e di si ke marrë dëmë. Nuk është kujtuar shtet, po. Nuk është me gjithë respektin patjetër, nuk është kujtuar të thotë që Sali Berisha që urime për doja po shkon drejt etj etj. Të gjithë e kanë ignoruar. Çfarë kanë ignoruar? Kanë ignoruar përpjekjen groteske të Sali Berishës, karikaturore për ta përdorur Partinë Demokratike për interesat e tij. Kjo që po bën Sali Berisha me grupin e tij dhe me ata që ai quan oligarkë ose Fina Topalli, me shokë që dalin e thonë që Amerika do pendohet edhe Amerika do korrigjohet, se ka mbetur Amerika do të gjojë ose Fina Topalli me shokë që do të korrigjohet për Sali Berishën, nuk bëjnë gjë tjetër vetëm se e shkatërrojnë edhe më tej Partinë Demokratike dhe nxjerrin atë cop nga gjithë kjo histori, pa mbështetje dhe pa elektorat. Elektorati i Partisë Demokratike sot është në ditën e tij më të keqe, sepse nuk di ku të mbështetet dhe nuk di këtë besoj. Të presim, ndoshta
Profesor, këtë besoj dhe këtë mbështetje kjo pa në zgjedhjet e 6 marsit ku shtëpia mori më shumë vota se Partia Demokratike. Po them për Partinë Demokratike, jo për Shtëpinë e Lirisë, dhe ajo është përqindja e përqindjes përqindjes, sepse në ato zgjedhje fitoi, siç e keni pranuar, siç e ka pranuar se padyshim. Jo. Fitoi refuzimi. Demokratët nuk u paraqitën fare, refuzuan, dhe ata 10% që morën pjesë, nga ata apo 30% apo 20% që morën pjesë, nga ata 10% ishin të Saliut edhe 5% ishin të Lulzimit, po themi kështu, po ishin 10% e demokratëve. Dhe ishin 6 bashki që nuk ishin ndonjë peshë përveç Shkodrës. Okej, profesor Çipa, rikthehemi tek e ardhmja e Partisë Demokratike. Mendoni që kjo situatë do sqarohet deri në datë 30 prill, ku është parashikuar një kuvend i thirrur nga Komisioni i Themelimit? Apo shumë shpejt? Po, jo, nuk është shpejt. Mendoj që data 30 prill në pikpamjen formale do të kryej 2 procedura, të cilat janë, po e themi, konstitucionalizuese për vetë Partinë Demokratike, sepse pritet që në kuvendin kombëtar të zgjidhet këshilli kombëtar drejtuesi i Partisë Demokratike. Dhe edhe pse grupi që është jashtë e refuzon apo mund të mbajë qëndrim, ai akti i qëndrimit që do të mbajë grupi jashtë kësaj thjesht zyrtarizon përfundimisht ndarjen e Partisë Demokratike. Në këndvështrimin tim, kjo është si risi politike që do të ndodhë pashmangshmërisht në 30 prill. Aspekti tjetër pastaj është procedura që shumica tashmë, le të themi zyrtare, e datës 30 prill, do të nisi një procedurë të dytë, që është ngritja e strukturave bazë të Partisë Demokratike. A do t'i pranoj pala tjetër, apo jo, kjo është një çështje që përsëri shkon me logjikën e ndarjes dhe kurse si nuk të lë shpresë për atë që unë e konsideroj dhe opinioni publik e pret, bashkim të Partisë Demokratike. Okay. Kjo është ajo që unë mendoj se mund ndodhet pritet në 30 prill. Profesor, kam dhe një temë tjetër që ka filluar diskutohet dhe jemi afër zgjedhjes së presidentit të ri. Atëherë, nëse mund të bëjmë një identikit, nëse keni edhe emra dhe mund t'i themi, por është provuar që kur hidhen emrat gjithmonë ato digjen, kështu që për mos dëmtuar askënd, më mirë bëjmë një identikit të një presidenti të ardhshëm që do pasoj Ilir Metën. Profesor Ilir, po nisë me ju. Po, edhe në shtyp këto ditë është diskutuar kjo çështje dhe ajo që ka pëlqyer më shumë ka qenë ky identikit. Mjafton të jetë i kundërti i Ilir Metës. Kaq mjafton? Cili do që tjetë aji, mjafton që të mos i ngjaj Ilir Metës, do t'ishte shumë shumë i mirë. Shqipëria ka plot personalitete, qoftë nga fushat të ndryshme, që mund t'a marin atë post. Rasti Ilir Metës ishte një përjashtim fatal, për herë të parë ne pam, jo një president, po pam një surrogator në kuptimin fotografik, në kuptimin e imazhit, domethënë që nuk gjiste fare me burrin e shtetit, po kjo është një histori, mendoj unë, e kaluar, një histori që ne e kemi kapërcyer. Unë mendoj që opozita, që majoranca duhet të tregojë, profesor, do kërkoj shumë ndjesë, sepse është zoti Engeled Alibeaj në një dalje për media, ta ndjekim deklaratën e tij, do rikthehemi sërish në fund për ta komentuar. Shpresoj mos zgjasi shumë. Okej, më rikthyer sërish, siç u thash, do diskutojmë lidhur me kërkesën e zotit Alibeaj dhe 5 deputetëve të Partisë Demokratike mbi thirrjen e këshillit të mandateve, edhe pse zoti Algji Blako kishte dhënë ndërheqjen, zoti Alibeaj kishte një tjetër qëndrim. Okej, për diskutuar për këtë, unë kam kënaqësinë të kem në Skype zonjën Brigida Gjikondi. Zonja Gjikondi, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat. Përshëndetje, faleminderit. Atëherë, juridikisht ka të drejtë zoti Alibeaj me kërkesën e tij për sa kohë? SPAK i drejtohet kuvendit, kuvendi do t'i japë një përgjigje. Juridikisht edhe moralisht dhe politikisht zoti Alibeaj ka të drejtë. Edhe me kod procedurë administrative, jo vetëm me rregulloren e Parlamentit të Shqipërisë, për sa kohë është mbledhur komisioni mandateve, pavarësisht se zotëria kur e pa që e kam për zotin Blako, kur e pa që nuk kishte ku të lëviste, u detyrua të shpëtoj një fije morali, politik, duke bërë së kur jep e heq vetë mandatin, edhe kjo lloj procedurë... Jo, duke bërë, e hoqi, nuk bëri së kur e hoqi mandatin, për qënë korekt? Jo, edhe ajo duhet kalon në disa procedura përfshi dhe komision e mandateve, këtë po thoja që... Okay. Yes. Nuk është se atë mund të bëjë dhe deputet të tjerë, por çdo gjë ka procedurë, unë mund shpre një vullnet për të hequr dorë nga mandati im, por Partia Socialiste me këto gjërat vogla u mbet pikë të mëdha,
sepse tregon që pavarësisht fjalëve të bukura, nuk ka vullnetin që her pasere përpiqet të tregojë shqiptarëve që ka vullnet politik për të distancuar nga personat që kanë që janë të pandehur nga drejtësia, sepse për sa kohë nuk janë të dënuar, nuk mund të quhet të fashën. Dhe për atë që tha zoti Balla dihet që nuk bën avokati askujt. Indirekt me këtë vogërsi dhe budallëk do që ai unë që bën sot, që nuk pranuan të mblidhej komisioni në orën 6, që nuk i kushtonte asnjë gjë që mos të mblidhej, do ishte mirë që të mblidhej komisioni në orën 6, të merrej në shqyrtim edhe me kod procedurë administrative është pa sens që nuk kanë lejuar të mblidhet. Mblidhet komisioni në orën 6, merret në shqyrtim kërkesa e zotit Blaku, i cili deri rezulton që ka dhënë dorëheqje nga mandati i tij, do ka kalon imunitetin dhe shumë mirë vazhdonte rutina. Unë se kuptoj fare pse për gjëra kaq të vogla ata duhet të lënë një shije kaq të keqe që nuk janë aq të sinqertë në shkëputjen e tyre nga mëkatet dhe nga fajet dhe nga personat që kanë zgjedhur ata të kenë kështu problematika, se s'mund të vazhdojnë më të thonë që krimi ose përgjegjësia është individuale. Kjo është fyse. Përgjegjësia është, sidomos në partitë politike, është kolektive. Okay. Sepse këto lloj partish politike, sidomos që personat i zgjedhin me lista të mbyllura, sërse ata e zgjodhin shqiptarët, a këto personazhe i zgjedh vetë politika. Dhe në momentin që dalin, ju dalin problematikat, është faj personal. Dhe jo kolektiv i atyre që i kanë zgjedhur, ndoshta edhe pikërisht për këtyre problemeve që kanë si persona. Ju kuptoj, tani ligjërisht SPAK vepron dot? SPAK ka pas 3 vjet kohë për të vepruar. Jo, jam dakord me ju, por flas në këtë moment me këtë çfarë ka ndodhur tani, pra për ta zbërthyer ligjërisht. Patjetër. Nga kush do marrë përgjigje për kërkesën e saj? SPAK që sot që tani mund të funksionojë dhe duke shoqëruar ish deputetin në zyrat e saj, në zyrat e policisë. Po sa nuk ka një vendim nga ku vendi? Me çfarë bazë? Po prandaj po thoja edhe një herë që aty ka hyrë ndoshta kjo kohë që i është dhënë zotit Blaku është i domosdoshme për gjëra që din këta pse i është dhënë ajo kohë, sepse dihet që zoti Blaku është i personazhi i ri në Partinë Socialiste që shkoi drejt në thela dhe që patjetër që ka një arsye që ka qenë kaq shumë i pompuar dhe pjesë e grupit parlamentar. Faktikisht edhe me rregulloren e Parlamentit të Shqipërisë, por e them edhe një herë dhe me kodin procedurës administrative, sa herë ka procedura të tilla, ka një organ kompetent që i jep fuqi kësaj këtij akti. Prandaj edhe formalisht komisioni mandateve sot nuk mund të shpërndahej me një urdhër verbal të zonjës Nikola, sepse ajo nuk është pronare e kuvendit, po është thjesht kryetare që menaxhon dhe administron procedurat, është guardiane vlesësh roja që garanton procedurat dhe mosmbledhja e komisionit të lë një shirë shumë të shëmtuar, sepse me anë të atij komisioni shumë mirë do ishte konsumuar depozitimi i lënies së mandatit të këtij deputeti. Okej, okay. Kalim pak, qëndrojmë sërish te SPAK-u dhe sot ka qenë një protestë ku ju keni marrë pjesë në të. Do duaj një versim nga ju, si po funksionon SPAK? Në fakt, unë shkova të merja pjesë, por utë roqa. Okej, okay, mendova se do merit pjesë, pak të në këshu ka që njoftimi. Jo, shkova. Okay. Shkova të merja pjesë, shkova fizikisht në orën që ishte lënë protesta, në orën 1. Por duke qënë që ajo protest, unë prisja që do vinte me shpatulla mbas murit, qoftë edhe në mënyrë formale, SPAK-u, është hera e parë që bëjë një protest ke SPAK-u, kjo nuk ndodhi. Protesta ishte totalisht partijake, politike dhe folkloriste, sepse filluan, unë prisja flitej për SPAK-un, aty filloi flitej për Sorosin. Okay. Dhe që në atë moment, duke qënë që nuk ishin në asë një loj elementi, nuk përputhej vizioni im për drejtësinë dhe gjykimi im për SPAK-un. Me ata që ulurinin por Sorosi, për këtë arsye u largova. Absolutisht për një arsye tjetër dhe thash, më mirë dal vetëm aty para SPAK-ut se sa të shëmtoj qendresën dhe të paktën përfaqësoj disa shqiptarë që mendojnë si mua, mos jemi pjesë e skenarëve politik që i vrasin protestat dhe i shëmtojnë protestat dhe i ndihmojnë SPAK-un.
nuk e dëmtojnë me atë që u bë sot. Okej, çfarë një vlerësim, si po funksionon SPAK atëherë, me që kishit të kritik për protestën dhe për pjesëmarrjen e saj, politizimin e saj apo dhe parullat kundër Sorosit. SPAK me këto veprime që është duke ndërmarr, është në rrugën e duhur të asaj çfarë ne prisim nga ky institucion? Jo. Është në hile, këto janë lëvizje mediokre. Janë arrestime të dorës së dytë dhe dorës së tretë dhe janë të çështjeve që kanë më shumë konotacion politik aktual. Kurse si SPAK, kur është krijuar që në 2019-ën, nuk është krijuar për të marrë gjoja me pikërisht gjoja me çështjen e incineratorëve, që është një çështje dite dhe ka sensibilitet, sepse gjithmonë e shqiptarët e kam thonë funksionojmë si ato alo ambulanca, gjëja me çështjen e ditës. Ndërkohë Shqipëria ka një shtet 30 vjeçar të mbushur me krime dhe me krim të organizuar dhe me korrupsion, se SPAK-u vetëm për këto dy gjëra është ngritur. Vetëm për krimin organizuar dhe vetëm për korrupsionin. SPAK-u dhe me krimin organizuar gati të gjithë kriminalët më të cilësuar të Shqipërisë i ka liruar, merret vetëm me krimin ordinar të dorës fundit, që janë njerëz pa mbrojtje dhe pa suport politik, kurse sa për pjesën e korrupsionit, zero punë, zero dosje, zero arrestime, zero procedura ka ndjekur SPAK-u shqiptar. Dhe jo vetëm në lidhje me këtë incinerator që thashë njëherë që merr vetëm antar. Ka marr peshën për padyshim edhe për shkak të konotacionit politik që ju e përmendët, pra bëhet më e madhe. Po. Por ndoshta nisur edhe nga orientimet që mund të kenë krerët e SPAK-ut, unë nuk çuditem fare që edhe ata të luajnë politikisht, sepse për sa kohë nuk kanë punuar 3 vjet, më vjen shumë keq, rrogat e tyre janë të disponueshme për të verifikuar, janë të frikshme të larta, por dihet që ka shumë njerëz që nuk kuptojnë rolin e tyre historik në krye SPAK-ut, por janë atje për të bërë qoka dhe për të mbyllur interesat e tyre personale. Okej, kur referohemi të shkuarës, për kë duhet kishe vepruar SPAK? Nëse mund të listojnë disa çështje. Duhet të kishe, për shembull, ka qenë tenderi i sterilizimit të pajisjeve mjekësore i 2018-ës, i cili nuk është marrë vesh ku degdis gjithaj tender gjigant me shumë gjigande, ose ka qenë tenderi i kapeleve të policisë shtetit. Ja, uniformave, kalëzimi i bërë nga zotë Morizi, mos e bërë. U reduktua vetëm në arestimin e disa antareve të dorës së fundit të verifikimit të ofertave. Komisioni verifikimit të ofertave. Asnjëherë SPAK nuk ka justifikuar atë pritshmëri historike që kanë patur shqiptarët ndaj atij si institucion. Eri them, edhe këto të dyja që përmenda unë, ose për të thënë një nga më të famshmet që është klubi i famshëm i Partizanit në mes të Tiranës, që edhe dosja e klubit Partizanit flenë në sertarët e SPAK-ut, ku është përfshirë dhe dhëndri zotit Berisha, për të marrë vesh shqiptarët që është i fajshëm apo është i pafajshëm, a ka abuzim me pronat publike të shqiptarëve apo jo, dhe jo vetëm për klubin e Partizanit, po për qindra dhe për mira prona publike të shqyera në 30 vjetë, për monopole, për lidhjen e politikës me krimin edhe politikës me biznesin, ne nuk kemi zero informacion dhe zero procedurim penal. Jo vetëm kaq, por mjafton që SPAK-u të bashkëpunonte me kontrollin e lartë të shtetit, që nxjerr çdo vit dosje pasurive. Deklarimet e pasurive, po. Edhe i LDKP-n, po edhe kontrolli i lartë i shtetit që kontrollon çdo institucion shtetëror, ose thjesht të bashkëpunoj me drejtorinë e pastrimit të parave, unë jam e bindur, ose thjesht të verifikoj pallatet dhe kullat e betonit që ndërtohen në Tiranë dhe në Durrës dhe gjithandej, ka aq shumë punë SPAK për të shqepur me një goditje të vrasë dhe krimin organizuar, edhe korrupsionin politik, saqë prandaj mua nuk më ngrojnë dhe nuk më gënjejnë këto show i arrestimeve të dorës dytë të incineratorëve. Pasi nuk ka orientim, vullnet dhe pavarësi në gjykimin e SPAK-u dhe nuk ka kurajë personi që drejton SPAK-un. Në kuptoj, do doja ndarja pak tek pjesa e impaktit që mund ketë në zgjedhje, në elektorat,
gjithë zhvillimet fundit brenda Partisë Socialiste mund të kenë një ndikim, edhe pse e përmendëm edhe parë, pak më parë me profesor Çipën dhe profesor Vizeirin që ka ende kohë deri në zgjedhje, por mund të jepet një shenjë. Që nga momenti që sot u bëjo gafa që anullua komisioni orës 6, ku pritej që të putej në procedur rutin heqja e mandatit të ati deputeti, ose që nga momenti që zoti Rama personat të cilët janë në procedim nga spaku i merë në këshyrien e vetë dhe i bën drejtora në kryeministri, ose bashkëpunime që bëjnë njërë pasere dhe me personat non grata që janë dhe nga krahës e majtës, për mua lë shumë për dëshuruar se sa ka reflektuar Partia Socialiste për mëkate dhe për bashkëpunimin e krim që kanë bërë ndaç majtas, ndaç djathas me bizneset problematike në Shqipëri dhe me korupcionin. Nuk shikoj vullnet politik nga zoti Rama për të shkëputur realisht nga personazhet e korruptuar dhe nga sistemi i korruptimit të shumë procedurave dhe të shumë fondeve që janë të fondeve publike që janë të shqiptarëve. Nuk shikoj vullnet. Dhe kjo mund përkthehet në rezultat elektoral? Është diçka që të majtët janë paksa jo besnik, po dhe besnik dhe pesimist në besimin që kanë, ose në besimin po në të vetën alternativë që i ofrohet. Shpresoj shumë që shqiptarët pa dallim kahu, sepse nuk ka të majtë djathtë në Shqipëri, është më shumë është manipulim që bëjnë dy grupe politike, PD-ja dhe PS-ja, nuk ka realisht, nuk ka politik, nuk ka filozofi as të majtë, as filozofi të djathtë. Imagjino, ke një parti të majtë që ironizon dhe nuk ka sindikata. Gjithë fasonot, gjithë minierat, gjithë punëtorët nuk kanë përfaqësues të tyre ose pensionistët e tjerë, por nuk po hyn kësaj. Po, është deklarata që ka bërë kryeministri në Itali, e janë sepse nuk kemi sindikata, po. Po, imagjino çfar trishtimi. Dhe besoj se sado që mund të përkthehen në zhbëri ose në mpakje të majtëve që të mbështesin Partinë Socialiste, gjithsesi do jenë pak më shumë se të djathët që janë totalisht në rrugë në krahun tjetër. Okay, me që përmendët të djathët, zonë Gjikondi, kemi disa zhvillime interesante dhe nga kampi blu, ku është thirrur një mbledhje grupi parlamentar nesër, ku është kërkuar të vinë dhe të pezulluarit, po pa Berishën, ndërkohë këy i fundit tha që unë do marr pjesë. Duhet një përplasje tashmë. Vion, nuk duke se po gjendet gjuha e bashkëpunimit ose e bashkimit partisë. Dje si po bëj një krahasim të shkuar në kohë, por edhe në kohën e diktaturës, kur prishej kryetari shtetit atyre Hoxha me Rusin, si stre merte dhe Shqiprin, bënte dhe kurbane dhe interesat e Shqipris. Të njëtë një gjë po bënde Berisha, që është një komunist i thekur, ekstremist dhe revanshist. A i tani në ato mësime që ka marë, të cilat i ka në gjak, përpiqet që të bëj kashëllëk Amerikës duke marë dhe duke djegur dhe duke bërë kurban Partinë Demokratike. Në nuk i bëhet fare vonë se si po e dëmton atë forcë politike, që në rrasë a i del në kryet asaj force, të gjithë krerët e Departamentit Amerikanë Shteti dhe ambasadorja Lu, më falë dhe ambasadorja Jurikim, ka thonë që ne do nëzirë non grata dhe Partinë Demokratike, dhe Partia Demokratike do jetë non grata për ne në rrasë e merë Berisha. Po Berisha pikërisha të do, që mos jeti vetëmuar në fatin e ti tragjik dhe qesharak, por të marrë me vete dhe komplet PD-n. Kam përshtypjen sepse a i doja arri, sepse krahun e Bashës e sho shumë të brisht, shumë të përqarë edhe njërez me interesa të si përfaqëm të cekta dhe pragmatist. Kam përshtypjen se a i doja arri Berisha të marrë PD-n dhe ta varros PD-n. Okay, kjo nuk është gjë e mirë për as për PD-n, për as për shqiptarët. Zonë Gjikondi, shumë faleminderit, ishte kënaqësi dhe ishte me shumë e vlerë analiza juaj e bërë për ato çfarë ndodhi vetëm pak minuta më parë në kryesinë e kuvendit. Nuk e di, do kemi apo një reflektim nga ana e majorancës, por mbetet për të parë. Faleminderit edhe një herë dhe pasdite sot. Faleminderit. Okay, ishte zonja Gjikondi me cilin diskutuam dhe zbërthyem juridikisht veprimin e ndërmarrë vetëm pak minuta më parë nga kryetaria e kuvendit zonja Nikola, e cila anulloi mbledhjen e Këshillit të Mandateve, por që si pas zonjës Gjikondi, juridikisht në këtë rast, zoti Alibeja kishte të drejtë. Okay, do flasim për një temë tjetër e cila ka pasur interes të madh
këto kohë deri ditën e sotme ku është publikuar rezultati i censusit në Maqedoninë e Veriut. Mbas 19 vjetësh bëhet një census në shtetin fqinj dhe shqiptarët rezultojnë të jenë 29.52% e popullsisë që jeton në Maqedoninë e Veriut. Brenda Maqedonisë apo dhe jo rezident. Dhe për diskutuar dhënat e këtij censusi kam kënaqësi të kem zëvendës drejtorin e Endit Shtetëror të Statistikave në Maqedoninë e Veriut, zotin Ilmi Selami. Zotin Selami, përshëndetje, faleminderit që bashkuat. Përshëndetje, përshëndetje klasi. Vlerësoj shumë se e di që ka qenë një ditë dhe është një ditë shumë intensive kjo në Maqedoninë e Veriut, por ky rezultat ishte i pritshëm, nuk ishte i pritshëm pasi kam komunikuar me shumë koleg në Maqedoninë e Veriut dhe pjesa më problematike ishte diaspora. Ne kemi bërë disa përllogaritje, disa simulime, duke marrë parasysh rritjen natyrale të natalitetit, mortalitetin tek pala maqedonase kështu me radhë dhe kemi pasur parasysh se numrat do dalin kështu sikur që janë tani. Është për të ardhur keq që nuk arriti të regjistrohet e gjithë diaspora që u dasht, që u dha në fakt si mundësi të regjistrohet, dhe po të regjistrohesh e gjithë diaspora të cilën e kemi, natyrisht e ky numër do ishte edhe më i lartë. Sa mund të jetë, Zoti Selami? Po, unë e di se ju keni një post zyrtar atje dhe duhet jeni korrekt, por nga dhënat që ju keni, sa mund shkonte ky numër? Si pas dhënave, do me thënë, kanë mbetur rreth 300.000 të paregjistruar nga diaspora, dhe nga ki 300.000, rreth 180 deri në 200.000 janë duhet t'jenë shqiptarë. Flasë gjithë një, do me thënë, me shifra jo oficiale, dhe po të regjistruash edhe kjo numër, natyrisht se shifra e përfaqimit shqiptarëve në cenzus do arrinte diku rreth 35 ose 36%. 35 ose 36%. Gjithsesi, krahasuar me censusin e vitit 2002, nga 25.2 që ishin shqiptarët, kemi një rritje. Pra kemi 4% rritje. Po, natyrisht, dhe me thënë, kjo është një pasqyrë reale që mundësoj korniza e tanishme që kishte Maqedonia e Veriut, korniza ligjore dhe institucionale, dhe një aktivitet i shkëlqyrë në teren që bën aktivistët, do me thënë, regjistruesi dhe instruktorët rajonal, si dhe të punësuarit në Endin Shtetëror për Statistika, si në përgaditjen, para përgaditjen e censusit, si në zbatimin praktik në teren të censusit, po ashtu edhe në fazën e përpunimit të dhënave, ku gjithandej, do me thënë, kanë qenë të përfaqësuar shqiptarët, gjë që ka rritur mirëbesimin në këtë census. Vlen të theksohet këtu se gjatë gjithë kohës punët, do kisha thënë, i ka udhëhequr edhe një përfaqësues, një ekspert nga Komisioni Evropian, dhe bazë të thënave të ti edhe sot deklaratave që i deklaroi bashkë me ne në pres konferencën, ky cenzus vlen të theksohet si i besueshëm me të dhëna reale të cilët pasqyrojnë realitetin në Maqedoninë e Veriut. Okej, një tjetër e dhënë interesante ishte edhe popullsia në Shkup, ku shqiptarët janë 22.85% e popullsisë së kryeqytetit. Kjo shifër sërish do të ishe më lartë nëse do ishën regjistruar dhe ata që nuk janë rezident. Natyrisht, do me thonë, kur flasim për numra se do të kishin qenë më të larta, flasim në tërë më shtetin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, përfshirë këtu mande edhe qytetet dhe komunat në, si themi, ose bashkit, si që i emrojnë në Republikën e Shqipërisë, në Shqipëri. Do me thonë, natyrisht se përqindja do ishte edhe më e lartë se kjo, po kur flasim për përqindjen e shqiptarëve në Shkup, duhet kjetë parasysh se në këtë përqindje nuk janë të përfshirë, do me thënë, përfaqësuesit e diasporës. Flasim vetëm me përqindje të rezidentëve të cilët momentalisht jetojnë në Shkup. Ndërsa, po i përfshim edhe ato, natyrisht se numri do rritet. Pason faza gati për një muaj, ne do dalim edhe me shifra me të detajuara nga të regjistruarit në diaspor, me shifra ku ata, do me thënë, përkasin, ku kanë adresën e banimit, ose ku kanë banuar, nga ku kanë ikur, e kështu me radhë, dhe do dim me këta shifra që i kanë për qytetet ndryshme, Shkup, Tetov, Kërçofe, qytetet tjera, do dim sakt
sa kemi rezident dhe sa kemi jo rezident, dhe natyrisht se në këtu në për qytete ose në për komuna shifrat që janë tani do rritet edhe për një përqindje adekuate sikur që do del në pas të qeveris. Nëse do bëjmë një do jepni do zgjidhni një të dhënë, cila ishte dhëna më surprizuese që ishte sipas jush, cili qytet ose një dhënë tjetër demografike që janë të shumta në censusi mundi gjeni e keni edhe në websajtin e Endi Shtetror të Statistikave për gjithë të interesuarit. Nga të dënë që keni përpunuar, kush është më domethënësia dhe më surprizuese për ju? Më domethënësia, për fat keq, do them se të gjitha qytetet shënojnë një rënje, përveç Shkupit, i cili ka mbajtur një vi, do kisha thënë komunat në Shkup, ka mbajtur një vi të numrit të banorve që kanë qenë në vitin 2002, tani ka vetëm një rritje të vogël, por keni parasysh këtu se edhe ikja, do të thënë, e të rinjve jashtë dhe edhe familjarëve për fat keq kohën e fundit, ka bërë që qytetet në brendi të Republikës së Maqedonisë së Veriut, të gjitha pothuajse të gjitha qytetet të zbrazen, të me numër të konsiderueshëm, disa komuna ose disa qytete deri me 5.000, me 6.000 banor, disa më të mëdha edhe më tepër. Kështu që kjo është për të marrë parasysh në ndërtimin e politikave të ardhshme të shtetit me qëllim që të bëhet ndalimi i këtij procesi shumë të dëmshëm për shoqërinë dhe shtetin në tërësi. Dhe zoti Selami, do kërkojmë kuptimin tuaj vetëm një 5 minutë të shkurtër pasi ka dalë kryeministri Edi Rama në një dalje për media, do rikthehemi sërish me dënat e censusit. Oke, ishe kryeministri Edi Rama në këtë komunikim me kolegët gazetar pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë, padyshim u ndal gjatë tek ajo çfarë ka ndodhur në këto momente në Partinë Socialiste, kërkesa për arrestimin e deputetit, ish deputetit tashmë Alqi Blako, ka thënë që nuk komentoi vendimet e gjykatës dhe kërkesat e SPAK, përsa kot këtë një vendim të gjithë janë të prezumuar të pafajshëm, ndërkohë tha përgjegjësia është personale, sërish e nënvizoi këtë fakt, cilin e ka përsëritur disa herë kryeministri Edi Rama, pra nuk është përgjegjësi kolektive, secili ka përgjegjësinë e tij personale me veprimet që kryen. Derisa të flasë drejtësia, nuk duhet të komentojmë. Është shprehur kryeministri Edi Rama lidhur me kërkesën e SPAK. Ndërkaq është ndalur edhe tek punimet e Kongresit të datës 9 prill, ku ka deklaruar se nuk do ketë ndryshime në kabinet, i pyetur nga kolegët gazetarë nëse do ketë ndryshime në kabinetin e qeverisës, pasi kanë qarkulluar prej disa kohësh zërat se mund të ndryshohen disa ministra, ai e rrëzoi këtë hipotezë, duke thënë se nuk ka asnjë arsye për bërë këtë ndryshime, u ndalet tek statuti që do prezantohet në këtë kongres, por edhe tek këshillimi me qytetarët për cilin u shpreh se do të bëhet publik gjatë punimeve të kongresit, duke parë dhe duke analizuar të gjithë përgjigjet e qytetarëve që janë përgjigjur kësaj thirrje për të plotësuar me 12 pika i shpërndar prej disa kohësh. Por kjo ishte një përmbledhje e shkurtër asaj çfarë tha kryeministri Edi Rama për kolegët gazetarë. Do kem gati, besoj, kolegun Bekim Bice për të bërë një raportim dhe për të zbërthyer nëse ka pasur diskutime të tjera nga burimet e tij brenda kësaj mbledhje të kryesisë dhe çfarë diskutuar tjetër për te asaj çfarë tha kryeministri Edi Rama. Nuk e kam kolegun Bekim Bice. Ok, Bekim, përshëndetje, atëherë e dëgjuam kryeministrin Edi Rama, por nëse ke mundur të marrësh vesh, Bekim, nuk ka problem, e kuptoj që nuk lejohet raportimi aty, por mundi thuash Danielit që jemi duke jemi live dhe e mirë kuptojmë këtë gjë. Atëherë, shkurtimisht Bekim, çfarë ndodhi dhe çfarë tha kryeministri Edi Rama në mënyrë sa më koncize? Kryeministri Rama, ashtu siç e tha, që temë diskutimit kanë qenë pikërisht riorganizimi i Partisë Socialiste dhe vetë Kongresi, i cili pritet të mbahet në datën 9 prill. Ndërkohë, nga ana tjetër, i pyetur nga gazetarët, kryeministri Rama dënjoi të përgjigjej përsa i përket bashkëpunimit me ish kryeministrin Berisha, nëse ai do të vinë në krye të Partisë Demokratike, ashtu siç është edhe pretenduar, pasi ai do të garojë sipas tij për postin e kreut të Partisë Demokratike. Por në gjatë largimit të tij, ai u shpreh se nuk do
do të ketë bashkëpunim me ata që janë, le të themi, të vdekur politikisht. Mm-hmm. Të paktën kësaj është përgjigjur edhe kryeministri Rama lidhur me këtë bashkëpunim. Nga ana tjetër, zoti Rama i pyetur rreth le të themi dënimit apo arrestimit të zotit Bllako, u shpreh se përgjegjësia është personale dhe nuk ka lidhje me përgjegjësinë kolektive dhe nuk e shikon si përgjegjësi. Nga ana tjetër, ai prezumoi, le të themi, si të pafajshëm, pasi ashtu edhe e parashikon edhe ligji deri në momentin që do të ketë një vendim final nga gjykata. Ok, Bekim Bizi, shumë faleminderit për këtë raportim. E kuptoj dhe presionin e le të themi stafit të Partisë Socialiste nuk lejo të raportimin aty, por për shkak të shiut është e kuptueshme. Ok, faleminderit edhe një herë Bekim dhe vinim punët mbar. Ok, ishte kolegu Bekim Bizi në këtë raportim nga Celia Roz. Ok, shkojmë ndërprerje shkude publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer sërish në studio për një pasqyrë të lajmeve kryesore të ndodhura deri në këto momente, ku nisim me atë që ka ndodhur me hetimet e dosjes së inceneratorëve, ku personat e arrestuar një ditë më parë janë marrë në pyetje për të hedhur dritë mbi këtë afer korruptive. Burime nga SPAK bën të ditur si janë edhe të tjera persona të implikuar, por pa dhënë shumë detaje. Ok, këto ishin vetëm disa nga zhvillimet kryesore të ndodhura deri në këto momente, të tjera padyshim do të ndiqni në vijim në Top News, por dhe në gazetavizhship.com. Shkojmë ndërprerje shkudër publicitare dhe rikthehemi sërish në pjesën e fundit për të folur për sport. Ok, më rikthyer në pjesën e fundit për të folur për sport dhe kam kënaqësinë të kem në lidhje Skype kolegun Ervin Baku. Ervin, përshëndetje, faleminderit që u bashkove. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Atëherë nisim me një ndikim pa kronikën e ndeshjes së djeshme dhe rikthehemi për bërë një analizë të asaj çfarë shkoi jo mirë në këtë përballje. Baku, atëherë kjo ishte kronika e ndeshjes së djeshme, nuk arritëm dot shënonim, por nuk e di, cila ishte gjëja më pozitive në këtë përballje, nëse mund të ketë një gjë pozitive. Po pse duhet jemi negativist. Jo, në sensin me Gjergjin, ok, ne zhvilluam një super ndeshje me Spanjën, arritëm të krijonim raste me Spanjën. Kur vjen puna me Gjergjin, një ekip i nivelit ton, gjithmonë ne me ekipet e nivelit ton, në fakt kemi probleme. Këtë duhet ta pranojmë, kështu që të rishem nga atë perceptimin e parë. Por ndoshta mund të kishim shënuar një gol dhe mund të kishim fituar përballë tifozëve tan. Gjergjia disa ditë më parë mundi Bosnjën në Bosnjë. Mundi Kosovën pak muaj më parë, mundi Suedin pak muaj më parë, pra është një ekip shumë i fortë. Okay. Kjo ishte një ndeshje, ajo që mungoi ishte goli, ajo që mungoi ishte gjysma e stadiumit, se vetëm gjysma ishte mbushur dhe kombëtarja ka nevojë që të shkojmë pa jo vetëm kur vjen, jo vetëm kur vjen Spanja këtu, Anglia, Franca, Gjermania, por edhe kur vjen Gjorgjia, Liechtenstein, San Marino, Andorra, tjetë plot, sepse e meriton kjo kombëtare. Dhe sa për Spanjën, më mirë që nuk fituam. Pse? Sepse ne me ato humbje 2-1 dhe shiko sa euforik jemi. Imagjino të fitonim. Po. Okay, në këtë analizë jam dakord me ty, Baku. Dëgjo, trim me këmbë tokë, futbolli është një lojë dhe ne po rritemi shumë dhe fakti që luajmë me Spanjën tregon që se sa shumë jemi rritur, fakti që në Spanjë stadiumi ishte plot, 40.000 vet dhe nuk ishte bilet javën e fundit, pra ndoshta e përpar Spanjën që kthej pas 18 vjetësh në Barcelonë, në stadiumin e Spanjolit të Barcelonës, por edhe përpar Shqipërinë, pse jo? Dhe Shqipëria nuk ishte gënjeu. Shqipëria është duke u rritur, është ekip, super ekip dhe dje për t'ju përgjigjur asaj pyetjes parë, dje kemi fituar një lojtar fantastik me një tarme të sigurt që është Aslani. Kjo është e vërtetë në fakt. Por me që jemi tek këto dy ndeshje, veç Aslanit, një tjetër lojtar që të bëri për shumë pushtypje, për shumë mua me Spanjën ka pëlqyer shumë Ivan Balliu, ishte lojtari i ndeshjes. E kam thënë dje dhe e them sërish, ishte ndoshta lojtari më i mirë. Ku ishte Ivan Balliu? Aty ka qenë 2 vjet. Po. Aty ka qenë në formacionin e Rayo Vallecanos, ndeshje për ndeshje, në shumë ndeshje më i miri i Rayo Vallecanos, dhe çuditërisht nuk ishte tek ne. Broja është i shkëlqyer, ti pe ato inkursionet e brojës. Unë nuk jam dakord me atë që ne kemi probleme me sulmin. Ne në optikën time, më aq sa kuptoj unë, kemi probleme me mesfushën, sepse sulmi do furnizuar dhe me këtë Aslani mbiles
un nuk e kam problem fare që të luaj Broja me Cikalleshin. Janë të dy komplementar, të luaj Uzuni pak pas tyre, me dhe me Aslanin dhe me Krahut jemi, jo kemi një kontare shumë të mirë. Doon këto 5-6 vite të ardhme edhe tjetë pak fati, se futbolli është dhe fat, e kupton? Kështu që mirë, po nga ana tjetër nuk kuptova edhe diçka tjetër. Ne luajtëm me bluzat e zeza dje, me fanelat e zeza. Ndoshta jam fatësjellse, duke referuar ndeshjes me Rumaninë, të vetme ndeshje të fituar në European. Ti referohesh Lionit? Po. Ndeshjes në Lion që fituan 2-0. Po, asaj ndeshje. Themi, Shqipëria ishte pritse dje dhe fanela pritse e Shqipërisë është e kuqja. Dhe aq më tepër që Gjorgjia luante me bluzën e bardhë. Kur vjen Gjorgjia me një bluzë të kuqe dhe ti për të respektuar se kur nuk ka një uniform të dytë, nisu ka ikur ajo koha e kombëtares që nuk kishin bluzë, e kupton? Kështu që unë mendoj që do jetë mirë që sepse shkonte ky ishte një detaj vënë re nga ana jote dhe unë besoj kjo ishte edhe pak a shumë dhe unë këtë përshtypje kam, ndoshta ka ndashur për çështje fati. Por Baku, rikthehemi tash. Timi ishte miqësor, thash edhe një herë. Në këtë miqësor nuk ka absolutisht fare rëndësi rezultati. Un kam përshtypjen që mungoi goli, mungoi edhe gjysma e stadiumit që duhet ishte plot. Okej, këtu bashkojmë aty. Atëherë Baku, atëherë rikthehemi tek qershori, ishte edhe në kronik në fakt ndeshjet e National League. Ti beson shumë te ky grup dhe mund tjetër realisht ku grupi që mund dalin vend parë në grupin tonë të mundim Islandën edhe Izraelin, se me Rusin nuk do luajm. Jam dakord me ty në pikën që the ne nuk e siç duhet, ne duhet të përmirësojmë një aspekt. Ne duhet të përmirësojmë aspektin kur të tjerët na quajnë favorit. Kur të tjerët na quajnë favorit, ne kam përshtypjen që kemi shumë për të përmirësuar. Sidomos kur të tjerët mbyllen mbrapa në portë, siç u mbyll Gjorgjia. Ne patëm shumë të vështirë të ndërtonim një aksion. Gjuajtja e parë në portë ka qenë shumë vonë, në pjesën e dytë me Çekiçin. Pra, ne domethënë nuk krijuam në 90 minuta nuk u krijua asnjë rast i pastër, pavarësisht se dominuam lojën, sepse ato që kanë vlerë kanë 3 pikët dhe 3 pikët vjen nga goli dhe goli vjen në vazhdon e aksioneve të rrezikshme. Okej, okay, Baku, a mbyllim temën? Por kthehemi tek ajo, po. Duke u kthyer kësaj, po unë besoj fort që Rusia fatkeqësisht nuk do të jetë dhe unë uroj që lufta deri atëherë të mbaruar dhe gjithçka të thotë normalitetit dhe ne të luajmë edhe me Rusinë. Unë mendoj që ky grupi ka të gjitha shanset të jetë pretendent për grupin dhe pastaj është një histori tjetër, pastaj se mos ta ngatrojnë njerëzit që po fituam këtë grup shkojmë në European. Ja. Ky është një nga katër grupet e kësaj lige, pra do bësh play-off, do bësh gjysmëfinale, finale, pra rruga është e gjatë, por është një mundësi e shtuar për të shkuar në European. Okej, okay, më qejmë tek të gjitha kombëtarët, a mbyllim me një vlerësim të ndin për Enea Jorgjin, i cili arbitroi dje Turqi-Itali. Enea Jorgji është i shkëlqyer në Europë dhe lë shumë për të dëshiruar në Shqipëri. Okej, okay, pik, e mbyllim me kaq. Baku, ndërkohë, rikthehemi tek futbolli luajtur në Shqipëri. Vetëm pak minuta më parë ka përfunduar gjysmëfinalja e parë e Kupës së Shqipërisë. Teuta është mundur në shtëpi 2-1 nga Laçi. Një surprizë. Laçi është shumë ekip i fortë. Teuta golin e ka bërë minutën e fundit, 94. Po ndoshta mos është ky goli i shpresës, sepse tani është hequr rregulli i golit fushës kundërshtare, ka ndeshjen e kthimit në Laç, siç duket rikthimin në shtëpi e kanë filluar me humbje. Laçi tregon edhe një herë që është shumë i fortë si në kampionat pothuajse e ka siguruar Europën. Kjo është një bilet tjetër suplementare për Laçin për Europën, por unë mendoj që nuk ka mbaruar këtu. Teuta do të hedhë të gjitha bateritë për të kapur finalen e Kupës së Shqipërisë, si e vetmja mundësi e Teutës, kampionen fuqi, për të shpëtuar këtë sezon me një vajtje në Europë. Ndërkohë nesër është Partizani Vllaznia. Partizani Vllaznia në Elbasan Arena,
pastaj në Shkodër, një ndeshje shumë shumë e luftuar, një gjysmëfinale e denjë për kompeticionin e Kupës Republikës. Unë i shikoj shanset e të dy ndeshjeve 50-50. Kë do doje shikojnë finale? Të Utën e the, pra do shikojë shihet të Utën kundër kujt? Jo, nuk e sa, nuk e sa. Jo, do e vetëm ja rrugët e Utës kjo është, thetik, okay, unë po e keq interpretoj batut. Por okay, nga këto katër ekipe, kë do doje shikojë në finale? Po të katra, nuk do doja të shikoja, do doja të shikoja në finale të Utën për balë fituese së qiftit Partizani Vllaznia. Po këtë nuk e thua kush. Okej, okay, e kuptua. Bagu, atëherë pas këti, kësaj pauze për këto misore të kombëtare, do rikthehet sërish Superliga, një analizë shkurtër për javën që nisën datë 2 prill. Kemi Kuksin me Tiranën dhe kjo ndeshje ndeshja më e fortë e javës. Ndoshta Kuksi Tirana. Uroj shumë që Tirana që thuajse ka vën një dorë gjysë te trofeu i kampionatit. Uroj që të luaj fort deri në fund. Mos e neglizhoj, pra thonë mos e neglizhoj, duke qenë se e ka të sigurt mos e neglizhoj. Mos e heqi këmbën nga marshi, luaj me marsh fitues. Është aty ku është me merit të plot. Kuksi do të luaj për herë të parë me Tiranën, do të luaj në shtëpi, dhe ky është një lajm i mirë sepse Kuksi u bë disa vite dhe ky ka qenë një penalizim shumë i madh për skuadrën e Kuksit. Do të thehet në shtëpi, luajnë në shtëpi, plotësisht e merituar sepse ka qenë një vlerë e shtuar e kampionatit ton që prej rikthimit në elitë, që prej 10 vjetësh ka qenë aty në Kupat e Evropës, ka qenë si thua në gjithmonë pretendente për titullin kampion, ka qenë një vit kampion, pra rikthehet dhe ai stadium 5-6000 vende është plotësisht një e merituar për atë që ka dhënë Kuksi deri tani. Kështu që do të jetë një duel i hapur dhe uroj që të bëhet një futboll i bukur për të inaugurimin e stadiumit Kuksit. Okej, okay, Dinamo me Egnatin është ndeshja tjetër, në Dinamo ekipi i zemrës përballë Egnatias. Dinamo nuk ka rrugë dalje përveç fitores me Egnatian. Dhe dalin mbi ujë në ndecja. Po në ndecja urojmë të ketë karburant. Këto dy ndeshjet që vinë, pra me Egnatian dhe me Kastriotin, janë vendimtare. Unë e di çfarë i këshilloi futbollistët Dinamos të marrin shembull te Egnatia dhe ke Kastrioti, ku në çdo dy luftim për topin, në 90 minuta, ato janë zjarr. Si futbolistët e Egnatias, ashtu dhe Kastriotit. Dhe futbolistët e Dinamos kanë më shumë gjak, më shumë nerv, më shumë shpirt, të respektojnë atë fanel që të Dinamos, që është Notre Dame e sportit shqiptar. Okej. Okay. Nuk po shtoj asgjë. Teuta me Skënderbeun, Baku? Teuta me Skënderbeun, Skënderbeu e ka për jetë vdekje këtë ndeshje. Gega Skënder Gega ka marrë timonin e skuadrës korçare, e ka filluar me një pikë me Kuksin në shtëpi. Teuta është pozicionuar pak më mirë në kampionat, kështu që Skënderbeu e ka si Dinamo këtë ndeshje e ka kruciale. Ndërkohë, më pas është Partizani me Laçin dhe Vllaznia Kastrioti dy ndeshjet e fundit. Vllaznia Partizani me Laçin një duel për Europën, dhe Partizani domethënë nuk është shumë larg Europës, pra do të hidhi të gjitha bateritë deri në fund kampionatit për ta kapur Europën edhe nga kampionati, sepse për ta kapur nga Kupa ka 3 ndeshje, 2 me Vllaznin dhe një finale, nëse shkon finale. Ndërkohë që Vllaznia Kastrioti, Vllaznia do të japi gjithçka pra për të kapur Europën, ndërkohë që Kastrioti na ka surprizuar në mënyrë të shkëlqyer për shumë mirë, ka bërë një kampionat fantastik dhe unë i heq kapelen Kastriotit dhe trajnerit saj që prej janarit. Ervin Baku, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha sërish në emision edhe pse virtualisht. Je gjithnjë mirëpritur qoftë në studio qoftë virtualisht. Patjetër, kur duash, është shumë kënaqësi të ndash mendimet me ty. Kënaqësia është imja. Duroj një mbrëmje të qetë. Faleminderit edhe një herë. Okej, kjo ishte zona zero edhe për sot, por më parë se të bëjmë mbylljen, kemi një zhvillim të fundit. Kryetarja e Kuvendit, zonja Lindira Nikolla, i ka kthyer një përgjigje deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, është letra që shihni në ekran, mund të jetë full për ta kujdesuar gjithë qytetarët. Kundër të tjera, duke i përgjigjur kërkesës së depozituar nga
nga 5 deputetët e Partisë Demokratike, zonja Nikola rendit të gjithë legjislacionin dhe sipas saj në fund shkruan. Në këto kushte, sipas rregullorës së kuvendit, kërkesa e prokurorisë posaçme kundër korrupcionit dhe krimit organizuar nuk është objekt i shqyrtimit të kuvendit, përsa kohë Alçi Bllaku ka dhënë dorëheqjen. Siç parashtrohet qartë më sipër, çështja për cilën ju kërkonin mbledhjen e këshillit për rregulloren, mandatet dhe imunitetet nuk ekziston më. Por jedhoj, kuvendi nuk mund të vazhdojë procedurat për shqyrtimin e kërkesës së SPAK. Kjo është letra e firmosur nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikola. Okej, kjo ishte zona 0 edhe për sot. Unë do ju lë të takim sërish nesër në orën 16, patyshim do të ketë shumë zhvillime nga politika si nga kampi i Partisë Demokratike, ku pritet në orën 9 të ketë një mbledhje të grupit parlamentar, por nuk dihet do jetë apo jo Sali Berisha, edhe pse ky i fundit e deklaroi praninë e tij, por nuk e di si do pritet nga pjesa tjetër e deputetëve. Gjithsesi, deri nesër në orën 16, kalofshi bukur.